Më 12 shkurt Hysen Meta shkoi në policinë e Durrësit për të denoncuar zhdukjen e babait të tij Pëllum Meta, 49 vjeçari nga fshati Shënavlash në Durrës. Hyseni tha policisë se babai i tij mungonte prej 2 ditësh në banesë. Hysen Meta, 25 vjeç, Amarildo Meta, 21 vjeç dhe më e vogla Hygerta Meta, 19 vjeç, vazhduan rutinën e përditshme, jo fort të shqetësuar për zhdukjen e babait të tyre. Do të kalonin rreth 10 ditë pas një lajm a një shenjë që të çonte tek i zhdukuri. Në 24 shkurt policia u shfaq në dyert e familjes Meta, nën shoqërinë e vajzës Hygertës, e cila drejtonte gishtin tek kasollja pranë banesës, ku gjendej i varrosur Pëllum Meta. Pas një seance të gjatë pyetjesh nga policia, Hygerta kishte nisur të rrëfej. Ajo kishte treguar se si kishte marrë armën e tatit dhe kishte shkreur 4 plumba mbi të, duke lënë të pajet në divanin e dhomës së ndenjes në banesë. Ka rrëfyer ngjarjen kriminale pa hezitim, madje me urrejtjen që duket se i vazhdonte edhe pasi e kishte vrarë tatin. Ka marrë përsipër krimin dhe më pas ka treguar detajet se si e vetme ka lëvizur trupin për ta çuar drejt kasollës së bagëtive. Hygerta i ka thënë policisë se babai i saj ishte shumë i dhunshëm me të dhe vëllezrit dhe nënën e tyre Blerinën, dhe se babai kishte dashur ta martonte me zor, duke i nxjerr jetën të gjithë familjes. Por kur policia mori në pyetje vëllain e madh Hysenin, edhe ai pranoi se kishte kryer krimin, teksa rolin e bashkëpunëtorit do ta konfirmonte edhe djali i vogël i familjes Amarildo. Sipas policisë, djali i madh Hyseni, 25 vjeç, dhe vajza e vogël Hygerta, 19 vjeç, janë bashkautorë në vrasjen e tatit, ndërsa djali tjetër Amarildo, 21 vjeç, ka ndihmuar vëllain dhe motrën për fshehjen e kufomës së babait, teksa nëna e tyre Blerina kishte ndihmuar në zhdukjen e gjurmëve të krimit. Sot, teksa dolën të tre para gjykatës, ndërruan sërish dëshmin. Ishte sërish Hygerta që mori autorsinë e krimit, madje e ka pohuar me buzëqeshje, ndoshta nga çorientimi apo për treguar se urrëtia për babain ende vazhdon. Një histori tronditse që duket se ka ende mister. Ndoshta do të ketë të tjera detaje tronditse gjatë hetimeve në vazhdimsi, derisa organet ligjzbatuese të gjejnë saktësisht arsyet pse i çuan tre fëmijët të bëhen bashkë për të vrarë me urrëtie babain e tyre e për ta zhdukur atë në një grop pranë kasollës së Lopës. Tre fëmijët që shfaqen në gjykatë ende me shenjat e urrëties, që nuk mundën t'i mbyllin në gropën që vet hapën për babain e tyre. Mirëmbrëma në Top Story. Fëmijët nuk janë tre, janë katër. Është një vajzë tjetër që është e martuar, po aty në fshat është tatzën, e cila ka marrë pjesë në varrimin e tjatit. Ëma nuk ka marrë pjesë në varrimin e bashkëshortit apo burit saj, i cili u gjet në grop në oborrin e shtëpisë, por ajo që realisht, nëse filtron të gjitha reagimet e njerëzve, është si ka mundësi që tre fëmijët, pavarësisht se pse, dhe është kjo që do zbulohet më pas ose pas hetimeve të policisë, si ka mundësi që i shfaqen të qeta apo në ndonjë moment ka dhe buzëqeshje mes tyre? Si ka mundësi që ata janë edhe në sallën e gjyqit, krejtësisht rehat me njëri tjetrin dhe përpiqen në një mënyrë apo një jo, apo në një jo të thënë në heshtje, të mohojnë gjithçka tjetër përveç se skenarit që kanë dakordsuar. Unë nuk do zgjatem në asnjë moment më të bëj komente mbi këtë ngjarje shumë të rëndë, për shkak se edhe ata që janë gazetarë kronikës dhe ata që janë ekspertë të kriminalistikës e kanë të vështirë të japin një moment apo një, le të themi, analizë përfundimtare sot për këtë çështje. Ka shumë të pathëna në këtë çështje dhe ka shumë pikë pyetje në këtë çështje. Po një gjë duket e qartë që ne po e humbim njohjen mbi shoqërinë dhe mbi çfarë ndodh rreth e qark nesh. E pa imagjinueshme që jemi një shoqëri, le të themi, tradicionale, që arrin të fsheh gjëra kaq antivlerë tradicionale. Kjo që ju them është arsyeja themelore pse një prime time politik merret me këtë hulumtim, jo vetëm për të zbuluar një kronik të errët dhe një ngjarje në një familje që nuk është dëgjuar ndonjëherë që fëmijët të angazhohen për ta vrarë, për ta shpallur të zhdukur,
për ta varrosur dhe zhvarrosur me duart e tyre dhe për të pasur këtë qetësi për të shkuar në fakultet dy ditë pas vrasjes e tjerë e tjerë. Do të kemi lidhje drejt për drejt me zyrtar të lartë të policisë së Durrësit që do të na jap më shumë detaje. Përpara se sa të shkojmë aty do të kemi një ekskluzive shumë të rëndësishme. Një ekskluzive që vjen sot në Top Story që është motra e viktimës, pra babait që u vra të kësaj familje, halla e atyre fëmijëve, të cilën ju do ta dëgjoni sot në Top Story me kontributin e Dori Bezat. Kemi këtë intervistë ekskluzive që është një pjesës e qartësimit të këtyre hallkave. Më parë po ju prezantoj kë kam sot në studio. Edira Dyrmisha, e psikologe, mirëmbroma, kam kënaqësi që të kam këtu. Xho Jakaj, mirëmbroma, kam kënaqësi që të kam sot këtu. Ish drejtoreshe burgjeve e një mirë, çfarë do thot gratë që përfshihen në krime apo i kanë përfshirë në krime, do diskutojmë dhe për këtë me ty. Dori Bezat, mirëmbroma, Ervin Karamuço, mirëmbroma, Armand Bajramaj, mirëmbroma, kënaqësi që të kam në Top Story. Mirë. Un i kërkoj regjisë që të shkojmë menjëherë tek kjo dëshmi dhe më pas të kthehemi në studio pas kësaj ekskluzive shumë të rëndësishme, e cila do na bëj të reflektojmë në cilën trajektore po shkon zbulimi i kësaj ngjarje, çfarë duhet të kuptojmë më tepër. Thoni ju, në komunikimin me Kunatën e keni parë ndonjëherë të dhunuar siç ajo pretendon që i ka lyer muret me gjak? Asnjëherë. Absolutisht asnjë sekond, sikur edhe një qim me floku. Ajo ishte aq e aft, aq e aft, në 26 vite bëri shkollën, ka shi fëmijëve shkollën e krimit edhe shkollën e urrëties që ajo largoi çdo pjestar të afërt apo të largët me familjen. Edhe Plumi, po t'ishte aq i dhunshëm, a i mundesh i kishte të gjitha mundësit, fuqit, kapacitetin që atë ta detyronte. A mundeni ju, apo çdo njëri tjetër të më thot para, s'ka bërë një vit kur baba e vdiq, edhe po t'kishte qenë ky baba ka që i dhunshëm, apo ky bashort ka që i dhunshëm, atë mund t'a merte nga flokët t'a silte në mortjen edhe në varrimin e babës vetë. Vetë ishte me gjithë djalin e vogël, ama mostra vetë nuk erdhi, edhe nuk e lanë asë fëmijët, edhe ai po t'ishte aq i dhunë që mundesh atë ta kishte marrë nga flokët edhe ta sillte aty. Të gjithë jemi femra, të gjithë kemi grindjet nda apo pak më të vogla në familjet tona, po kur nuk mundesh me qu në përmend që mundesh ti hedhësh në kurriz fëmit një babe edhe në mënyrën më makabre të mundshme ta gjesh në gjumë, ti fusësh Plumin edhe të rrish me gjakftotësin më të madhe, të sillesh një herë në përkatund, të kthehesh prap edhe nona me gjithë gocën që atë gocë e ka mbajt të katër, po spesifikisht Hygertën e kishte, edhe që ishte 19 vjeqe, ati ju dukte si kur ishte 9 vjeqe. Për gjdo moment ullëtën të avolin, Gerta, hajde të babi, ullu këtu, hajde i qiktu, rinin i bëshin për gdhelje të gjithë të mirat njëni tjetrit. Qëpra apel kini për drejtsin? Sa më urgentisht, ajo duhet jetë mbrapa hekurave, për arsye se është një manipuluse, mashtruse, monster e të gjitha kohërave që ka punu 26 vite për këtë ditë që ja arriti, por nuk është shambulli i mirë i të gjithë familjeve shqiptare që i kanë rritë fëmijët me halle, me mundime, edhe sakrifikojnë nga mëngjesi deri në darkë, dhe pas ka ardhë koha që sot, edhe se mund t'i thush fëmis që në unë nuk kam absolutisht as një sekund, as një fragment që a i ishte i pasjelshëm familjen e ti, por ka ardhë koha që nuk pas ka të drejt prindri që të kritikoj fëmin, nuk pas ka të drejt prindri që t'i thot fëmis, o, djali e bëj 24 vjeqë, poja pa të thonë, unë jam ndjenit mua betit që aji e ka që me pare bërgj djalin ja shtetit. Që ti plocon të tekat se donë të aji të shite Europën. Ndërko djalin nuk punon. Nuk pretendimi që do pion të vajzën që ndronë?
Absolutisht, edhe kjo është një diçka absurde për gjithë njerëzimin, familjen, farefisin, për gjithë bashkëshatarët, të gjithë kush jeton e kush punon, janë të gjithë rrethina e Durrësit, të gjithë kush e njeh pllumin, janë fjalët më të mira që flasin për të, edhe respektin që ai kishte, edhe ai dhe zonja Dele Fleci Birbil, pa ajo të kishte qenë e mirë, nuk hudhte kapuçin kokë me dalë me fol aty, po të dilte ballë për ballë, siç po flas unë tani, të dali dhe të thotë edhe që akuzon njerëzit, i bën dhe njerëzit e tjerë me njollë të zezë, i cënon në moralin, se ajo vetë ishte atill, që mund të qosh në përmënd, pse qonë dikush fjalla vjen, të bje një laft e shpia, se du kanë qeft, ke një njëri të nderë për familjarin e vetë, edhe mund të akuzosh se ajo mund këtë pas një mardhonje intime, apo një mardhonje qarë ajo qetë nga goja Turp TV. Mirë, dëshmin e halës së fëmijëve dhe motrës së viktimës do ta analizojmë pak më tej në Top Story. Unë dua që të lidhem më një herë drejt për drejt me shefin e krimeve të rënda në policinë e Durrësit, Elton Shahinin, besoj e kam. Mirëmbrëma, Elton. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Disa të dhëna po t'i bëj pyetje ti në momentin që e ke të pamundur për shkak të hetimit të më kthesh përgjigje, më thua vetë që këtë nuk mund ta themi tani. Duket që në këtë rast policia ka arritur të procedoj mirë, si që thonë ekspertët e kriminalistikës. Elton, pyetja parë që kam është, si ka mundësi që ky rast i të rogji vëmëndjen policisë, ndërsa fëmijët u përpoqën një mënyrë apo një tjetër, ta bënin babain ose të smur me sklerozë, që ka ikur më përpara nga shpia, që është i pa qëndrushëm në sjelljet e veta. Çfarë e bëri policinë të shkonte dhe të kërkonte 12 ditë për zhdukjen e viktimës? Atëherë, si që një bërë me dje, pasi fëmijët kanë bërë kalzimin e parë që babai ka humbur, kanë dhënë deklarim polici se nuk ishte e parë që babai i shkëputi nga banesa, kishte shkëputje edhe herë tjera nga 2 ditë, nga 5 ditë, nga 10 ditë, pasi ato thoni që dyshojnë se ka probleme pak mendore, është konsumusi i alkoolike e tjerë. Pasi nga anon në datën 17 mars, 17 shkur, është gjendur automjeti i pëllumbit në zonë në fshatin sektorin Nia, si kur jeni bërë me dje. Sa largë nga banesa vetë, Elton? Filluan edhe... Po, rreth 2-3 kilometra në vjerë, nuk mund të jemi sakt, po në afërsimi fjallë në zonë e plajit, në qofë se... Unë e kam parasysh për audiencën. Po, pasi është gjetur automjeti nga anë ajo, në është kërkuar në këtë sektor, me fizikisht, me dronë e tjerë, pasi me nduan fillimisht se trupi mund t'ishtë në afërsi të makinës. Duke qenë parë këti fakti, janë marë familjarët, janë pyetur edhe pyetur të disa herë, veç e veç, ku ato jepin versionet e tyre. Dhe fillimisht ishin në një linjë, por duke pas parasysh që neve kishim dyshime se nuk personin fjalë nuk është se kishe problematika tjera ose mund kishe konflikte ose diçka tjetër, ne ngulëm këmë tek se mund t'ishe diçka e brëndshme. Disa herë i morëm të familjar, intervistuam dhe i vunë për para faktet se ne dyshojmë që mund t'ishe diçka e brëndshme. Kur nga intervistimi dhe ri-intervistimi, djali familjes, Hyseni, filloj të qëndonte dhe në një moment nga tregoj se qëfar kishë ndodhur. Gjithmonë duke i alën motra, Sugertës, fillimisht se isha autorësia e saj. Pastaj kemi një qartësi që juve keni kërkuar mos gaboj vajzës, Sugertës, i keni thënë na e ri bëj edhe njerë skenën si ndodhi, pra na qo hap pas hapite, kur e godite, ku e godite babain, si e tërhoqët, dhe këtu kam përshtypjen, jam e sakt, që policia fillon kupton që ajo nuk arrin do të rindërtoj skenën e krimit. Dhe këtu keni pasur ju dyshime dhe para që keni filluar të pyesni dhe intervistoni dy fëmijët e tjerë. Ku që doja jo? Po,
Fillimisht Gerta kishte një fabul shumë, e kishin bërë shumë bukur fabulën me distyre, na çoi tek vendi, na çoi tek kasollja ku edhe kishin ngroposur viktimën, edhe çdo gjë e mberte vet përsipër. Do të thonë që vetë kishte bërë krimin, vetë kishte hapur gropën, vetë kishte paketuar se ai ishte me një qese edhe më pas futur tek gropa. Gjitha këto që na lanë dyshonin një që një vajzë vetë me nëtë mosh dhe babaj në atë dhe peshe nuk kishe mundësi si të ndote. Familjarët, si që tash më përpare, kishin da rolet, bëshin rolin e nuk e dim mos e ka bërë ajo si e ka bërë, dhe tja e më radhë. Esencialet të kjo jetim jonë ishte sepse ne bëm një këshyre banese, të banesës dhe në një nga dhomat, të divani, konkretisht ku ka ndodhur, gjetëm një prell të armës zjarrit. Do të thonë që i bie gjithë fabula që ndërtoi vajza, raposh dhe nisëm një drejtim tjetër të hetimit. Kishte shenja gjaku në divan apo në atë dhomë? Apo ishte vetëm një prell? Jo, fillimisht është gjetur vetëm një prell. Kemi marrë moshtra me ekspertët e mjekësisë ligjore dhe janë çuar në Tiranë për ekzaminim të mërtejshëm. Kemi marrë moshtra të gjakut dhe presim përgjigjet. Tani se kujt është konkretisht gjaku. Ju keni folur disa herë me fëmijët. Si e përshkruan ti gjendjen e tyre psikologjike në mënyrën si kthehen përgjigje? Komplet të orkestruar, të qetë, jo të qetë, të shqetësuar. Në moment çfarë ka bërë përshtypje në këto vite në karrierën tënde të shikosh tre fëmijë të cilët flasin për një babaj që e kanë vrarë? Më thuaj pak impresionin tënd. Impresioni im është ky që unë jam habitur me dhe çuditërisht ato ishin qetë gjatë sepse jemi marrë dy ditë, dy herë, do të thënë janë marrë dy herë intervistimet e tyre. Ditën kur është gjendur makina, e kemi marrë gjithë familjarët, e kemi thonë ore si që është tek, ku mendoni, ku dyshoni, e të e më radhë, ishin të qetë. Mamaja ishte shumë e qetë, fëmijët shumë të qetë, dhe menduam se këtu nuk kemi asgjë. Dhe më pas, kur dhe gjatë kësajtë, se ne dolim konkluzionin që u gjetë dhe motivi dhe viktima, prap, dhe në fund, këto kanë pas një loj qiltërsie, një loj qetsie, asë loj stresi, asë loj pendimi, si them, dhe nuk kisha vënë një ekse rast deri tash në karrierën time. Kishit parë ndonjëherë tillë rast? Ju e morët mirëqen që ishte inati për shkak se do ta fejonte me zor, që ishte moventi, ishte arsyeja? Jo, nuk e mora mirëqen sepse ato nga deklarimet e tyre ne dolëm konkluzionin se një nga arsyet është dhe kjo fejesa që do të bënte me shkuesi të vajzës. Por me sa kemi deri tani derisa nga ato deklarimet e tyre dhe me sa kemi mësuar, ato kanë pasur stres të vazhdueshëm gjatë gjithë kësaj periudhe. Dhunë psikologjike, fizike, stres gjatë gjithë kohës. Kemi dhëna se ky zotria në jetën e tij se punonte si roje në një afër banesës së tregu i makinave, punonte roje aty. Ishte njëri i qetë, i komunikueshëm dhe i dashur me si të me komunitetin aty, por brenda familjes ushtronte dhunë të vazhdueshme. Kjo është konfirmuar? Dhe mendoj se janë kush? Viktima? Nga familjarët, nuk është se kemi konfirmuar, sepse si të gjeni me dje, asë një moment nuk kanë ardhë, nuk kemi pas, asë i lojë sinjalizimi nga familjarët për dhunë familje. Jo, bile, neve, kur mësumë që kishim dhe vajzën edhe mama në zyrë, i thamë, që e na e bënë nga tregun një lidhë me gjarën, i thamë, si ka mundësi që nuk keni ardhë, ju i shikoni media që neve, policia, qeveria, është një fokus i veçantë ndaj dhunës në familje. Po, është një fokus i veçantë ndaj dhunës në familje, ne i trajtojmë me prioritet rastin e dhunës në familje, si ka mundësi që nuk keni ardhur. Çfarë thon? Nuk përgjigjeshin, thjesht bënin këtu dhe kaq. Kishin një trysni, ishin të trysnuar në vazhdimisht nga viktima. Këto thon ato. Mendon që keni arritur afër zbulimit të arsyes apo ajo që duket në publik nuk është as pak ajo që po ju qonë pista, dhe unës do të pyes çfarë ju qonë pista, se sigurisht kjo është sekret hetimor, por mendoni që jeni afër zbulimit arsyes vërtet, se ka shumë pikë pyetje. Tani, çështja është në hetim, po drejt diku është tabloja është e zbardhur, ngjarja është e zbardhur nga ana jonë, motivet drejt diku ato që kemi janë të sakta, nuk e di për çfarë mund të
Nuk e kuptoj më mirë pyetjen. Elton, sot në gjyq, ata kanë bërë ping-pong. Një herë tha ajo që e vrava, e bia, një herë ka thënë vllai i madh që e vrava. Nga ana tjetër, ajo që bën përshtypje dhe jam e bindur edhe për ty, jo vetëm për një psikolog, por edhe për ty si shef i krimeve të rënda, ka, më the vetë që nuk kam parë rast të tillë, nuk kam pasur një rast të tillë. Ka një lloj çudie se si ka mundësi që tre fëmijë bëhen bashkë për shkak të dhunës, e cila është e padenoncuar, e cila nuk ka shenja në për trup të nivelit ekstrem, jo se unë them që vetëm ajo dhunë quhet dhunë, të kuptohemi, por gjithsesi që të arrish të vrasësh babain me këtë gjak ftohtësi, ta varrosësh vetë në oborrin e shtëpisë, ta deklarosh të humbur dhe të shkosh në shkollë, është e gjitha një situatë filmash horror që duhet na jap një arsye shumë më madhore se donte më fejonte me zor apo se ka pasur konflikt në familje. Sepse çfarë na bën përshtypje? Ajo është një vajzë që ka shkuar në fakultet. Në fakultet me çdi un ka pasur rezultate të larta Dori, apo jo? Një fëmijë i cili ka shkuar në fakultet, ka pasur rezultate të larta, e ka të pamundur të marrë rezultate të larta nëse përfshihet në atë familje me dhunë të madhe dhe të ketë mundësi mendore që të lexojë, të studiojë, të jetë përgatitur nga njëra anë. Një tjetër fëmijë që shkon diku jashtë edhe kthehet prapë brenda familjes vet dhe shkthehet në shtëpi, kur nëse do të kishte qenë një dhunë kaq e madhe, do të kishte qëndruar jashtë shtëpisë, sa ata që dhunohen përpiqen të ikin dhe mos të kthehen. Pra, minimalisht si profile psikologjike ka disa pikë pyetje, a ka qenë kjo dhunë reale? Dhe në rast se janë kaq të dhunuar, pse komuniteti nuk ka asnjë shenjë që këtu ka pasur sherr të vazhdueshëm dhe atë që thon gazetarët është që ai gëzonte një reputacion, po themi pozitiv, se s'dua të them un pozitiv. Pra këto pikë pyetje më bëjnë mua të them, Elton, jeni në pistën më të thellë se sa kaq sa ç'është shfaqur në publik, se këto pikë pyetje mbeten një logjikë thjesht. Shiko, kjo është një çështje, një krim shumë makabër që mendoj unë do studiohet gjatë dhe nga ana psikologjike nga psikologët që keni aty në studi dhe në vazhdim. Por unë gjatë intervistimit që i bëra vajzës, që i bën vajzën bashkë me OPG-n me oficerin ton, e pyes një, ke pasur që janë këto seancat një pas njëshme. Ajo ishte studente në tek gjuhët e huaja në Tiranë. Edhe pyesja, kur të marrësh shkollën çfarë të bësh, ai kishte planizuar gjëra çfarë të bënte, kishte ëndra domethënë. Do bëjmë këtë, do bëjmë atë. Po si me, sepse doja që ta nxirrte vetë që nuk e kishte bërë, sepse realisht nuk e bënte ajo. Nuk e kishte kryer krimin. Dhe i thash, po si i bëre ti këto, si e bëre atë krim kur ti ndërkohë ke këto ëndra? Ai më tha, dhuna tha ti prit të ëndrat, domethënë e bëra unë. Kupton? Po ç't dhunë se ti s'ke shenja pse s'ka ardhur, dhunë psikologjike të vazhdueshme. Qartë. Pra, unë mendoj se është në hetim çështja dhe do gjykohet, do vazhdojmë okay. Hetimet nga ana jonë. Falenderoj. Falenderoj. Po unë mendoj se drejt ku jemi këtu. Okej. Okay. Falenderoj që ishe sot me ne. Do të qëndrojmë komunikim, do të të pyesim për gjëra që mund të thuhen në publik edhe për të qartësuar mesazhin dhe në publik, edhe të falenderoj për gjithçka që dhe në detaje edhe në impresionet e tua. Natën e mirë me ty dhe uroj të na ndjekësh. Mirë, kthehem më një herë te Dori Bezat që takoi hallën edhe nisim nga dëshmia. Dori. Duket që është halla edhe motra e viktimës, është njëri i cili flet një gjuhë pastër, nuk reflekton që nuk respekton disa norma. Është pas vdekjes ose makabre të vllajit. Dhe është një gruaj që shfaq një lloj karakteri të fortë në mënyrën se si. E patet vështirë ta marrësh në intervistë? Jo, përkundrazi, unë kisha marrë informacion nga kolegët e Durrësit, po ashtu edhe nga policia, që në momentet e para kur ata zbuluan se çfarë i kishte ndodhur të afërmit të tyre, ishin të agjituar, edhe shkova me një lloj ndroje, po thash do ta provoj, dhe menjëherë sapo pan logon e televizionit në makinë, isha së bashku me operatorin Andi Kafazi, me njëherë na mirëpritën, naftuan për ngushëllim në banesën e tyre dhe unë fillimisht doja vetëm t'i dëgjoja dhe jo t'i intervistoja. Doja t'i dëgjoja si e kam përjetuar ata, si e morën vesh ata lajmin, si kishte marrë vesh ajo? Qëfar raporti kishin. Fillimisht ata e kishin marrë vesh ka fshatar se vllai i tyre mungonte, sepse duhet thënë që kjo familje ka shumë të
të fshehta në brëndësi të saj. Është një familje, familja Meta, familja e Plumbit, ka shumë të fshehta brënda dhe shumë inate. Plumbi nuk fliste me vlajnë e ti që e kishte fshinj. Nuk komunikon të mi... Fshinj, dhe me thënë, fare në gjitur? I kishin banesat në gjitur. E njëjta rrugë të qonte të këtë dyja banesat. Mm-hmm. Dhe dy vlezrit nuk komunikonin me njëri tjetrin në prani të zonjës, blerinës, bashortes, sepse ajo nuk e lejonte. Jo në prani... Nëse ai dilte nga shtëpia, ata mund të pinin kafe, kishin marrëdhënie shumë të mira. Të dy vlezrit kanë pasur nga 4 fëmijë. Fëmijët, megjithëse kanë qenë në një klasë me njëri tjetrin, më kanë thënë të afërmit e Plumbit, që vetë Blerina ndërhynte te mësuesja kujdestare që vajza Hygerta të mos rrinte në një bank me kushërinë e vet, të mos rrinte në një klasë me kushërinë e vet. Pra kishin një mbledh dhe në bisedën që bëra me zonjën, por edhe me vllajin e Plumbit, më rrëfyen se që në momentin që ajo ka ardhur nuse në vitin 97 kur është kryer martesa, Plumbi atëherë ka qenë emigrant në Itali, ajo ka pasur një inat së mbartu nga familja e saj, sepse ajo ishte një grua që ishte arsimuar dhe kishte ëndra për jetën, si që ka dhe Hygerta sot. Por, familja e saj e kishte martuar me shkuesi me Plumbin, dhe ajo nuk ndje kur e realizuar në atë banes. Mm-hmm. Gjithmon ka pasur pretendime se nuk respektoj, nuk donte që të kishte kontakte as me fshatin aty dhe as me të afërmit e Plumbit dhe dal nga dal. Sa kishin të martuar? Do të thonë që në 97. 25 është djali i madh, mos gabohem. Kishin 27 vite që në 97 që ishin martuar, jemi në 2014, 27 vite që ishte nuse aty dhe vit pas viti kishte punuar, thoshte kunata, kishte punuar që të prishte çdo lloj marrëdhënie me të afërmit e Plumbit deri në momentin që jo vetë ajo që nuk bisedonte me askënd, po as fëmijët. I vetmi fëmijë që kishte kontakte me fisin e babait ishte Amarildo, djali i vogël i familjes që vazhdonte ju fliste xhoxhallarve, ju fliste hallës. Po vajza e madhe është, do më e madhe se Hygerta është, po, vajza tjetër që është e martuar. Ka qenë vajza e madhe që është e martuar, ka pastaj kontakt me këtë, gazetarët kanë folur me të, ka pranuar ajo të flas? Jo, për shkak të gjendjes së saj shëndetësore, sepse nga informacionet që un kam është në pritje të një fëmie dhe nuk ka qenë protagoniste. Ajo jeton po aty, më the. Po, ajo është e martuar dhe nuk ka pasur rol në këtë ngjarje, prandaj jo, edhe është. Jo, për kuptuar si shkojnë të gjithë me njëri tjetrin brenda familjes nuklit. Jo, edhe vajza e madhe e familjes ka qenë e veçuar nga fisi i babait. I vetmi që ka pasur kontakt ka qenë Amarildo. Ndërkohë që flasim për një grua e cila 27 vite i ka ushqyer fëmijët e saj me urrejtje ndaj babait. Këtë e thot kush? E thon ta halla. Po, e thot halla, e thot xhaxhaj, e thon shok të babait. E thot ata individ ose ata njerëz janë afër viktimës. Afër viktimës, ndërkohë që krejt panoram tjetër na ofrohet për viktimën, i cili është përpjekur, ishte i vetmi që punonte në familje, pak muaj ka Amarildo që punon si mekanik në një oficinë aty dhe të ardhurat, shtëpinë, gjithçka që ata kishin e kishte ndërtuar Plumbi me të ardhurat e tij, i cili punonte roje. I cili punonte roje dhe flasim për një burr i cili punonte turni tretë dhe gjatë gjithë ditës punonte dhe punë të tjera, në bujqësi apo merrej me transportin e fëmijëve për në shkollë. Me çfarë duken në pamjet e gjykatës, nuk janë të veshur keq. Të katër fëmijët ai është kujdesur që t'i arsimoj. Djemët e familjes nuk kishin rezultate shumë të mira në shkollë dhe kanë bërë vetëm nga një shkollë profesionale të mesme. Po shikosh, ndërsa vajza e madhe dhe Hygerta janë arsimuar, kanë universitete, pra janë përpjekur që të mbarojnë një universitet, i kanë ndjekur me kurse. Kanë punuar vajzat? Jo, asnjëherë nuk kanë punuar dhe madje këto javë ai ishte përpjekur që t'i blinte një makinë Hygertës, apo ishte pajisur me patent. Dhe një nga arsyet pse të afërmit më thonë që ai nuk i dhunon të fëmijët e vetë, sepse kishte që kur ata bënin 18 vjetë që i pajiste me patent. Kujdese i vetë që të mëson të makinën, dilte guid, duke shënë se ai kishte akses edhe në makinat për shkak të punës të ti, dilte shpesher guid. E nisë duke thonë që ka mistere në atë familje, qarë nën kupton me mistere, kush janë misteret e tira që të bëjmë pikpytje? Sepse ishin shumë të izoluar, jetonin në një komunitet dhe nuk flisnin me askënd. Nuk flisnin me kushërinë të vetë që kishin të njëjtën mosh. Ishin brenda një klase dhe refuzonin të ndanin edhe një bank. Mm-hmm. Gruaja Blerina ishte po ashtu
njëri që shmangte kontaktet me të tjerët, nëse vërtet janë dyshimet se ajo ka qenë dhunuar siç ka deponuar në polici, ajo do ta thoshte këtë shqetësim të saj medikë, do ta ndante medikë. Ajo refuzonte kontaktet me të gjithë personat. Është një grua që sot pretendon që nuk ka celular, ndërkohë që kunata më ka thënë që ja kam dhënë dhuratë celularin dhe më ka thënë që nuk e përdor. Edhe sot policia nuk e di nëse bashkëshortja e viktimës disponon apo jo një celular. Celulari i viktimës është sekuestruar? Po, celulari i viktimës është sekuestruar dhe në fakt ajo ka qenë celulari, ka qenë një ndër pikat ku policia është bindur se vetë familjarët kanë qenë të përfshirë, sepse në datën 13, vrasja ka ndodhur në datën 10, në datën 13, djali i madh Hyseni ka shkuar në polici, ka bërë denoncimin dhe policia, duke qenë se mori kamerat e sigurisë, pa që makina lëvizet nga Hyseni për në sektorin Rinia. Cilat kamera e ka kapur policia? Kamerat që kanë qenë në rrugë, në rrethrotullimin që çon nga Shënvlashi në sektorin Rinia, ka kamera dhe ka kapur lëvizjen e makinave. Aty ishte dyshimi i parë, dhe dyshimi i dytë ishte që në një nga intervistimet, policia në mënyrë të beft ju ka kërkuar aparatet celular tre fëmijëve dhe aty ka zbuluar se këta denonconin që është dukur babai, ndërkohë që nga data 13 që kishin bërë denoncimin, edhe më pas nuk kishin asnjë thirrje ndaj numrit të babait, që do të thotë që ata ishin të bindur se diçka kishte ndodhur dhe autori ishin vetë fëmijët e tyre, por sigurisht që edhe në skenarin më të errët nuk presupozoi që të ishte ngjarja ashtu siç ndodhi. Siç po shfaqet. Mandy. Besoj se është e rëndësishme të zaurohet kjo pjesa e pikës kthesës. Zyrtari i policisë edhe për shkak të rrobës që mban, profesionalizmit, por edhe fakti që dosja është në hetim, patjetër që do qëndrojë rezervuar, por besoj se është mjaftueshme rëndësishme. Pas denoncimit djalit të madh familjes ka shkuar në orën 22:30 minuta të mbrëmjes të datës 13 në policinë e Durrësit, ku ka kallëzuar humbjen e babait të tij. Është angazhuar policia e shtetit fillimisht dhe është për të vlerësuar në fakt marrja serioze e këtij kallëzimi dhe angazhimi i policisë për ta gjetur. Tre ditë më vonë është gjetur automjeti në sektor Rinia, në një zonë tjetër pak kilometra më larg. Sipas informacioneve të mia, në fakt ka qenë vetë indicien e parë dhe për vendodhjen e automjetit ka qenë një fëmijë familjes dhe më pas edhe vetë Mbesa, sepse edhe më fal që të ndërpres. Mandi, Mbesa e kishte shtëpinë përballë vendit ku ishte vendosur makina dhe kur ishte ngritur alarmi në fis se mungon pëllumbja, ajo ka thënë që unë e pash se la makinën dhe shkoi aty, ishin disa vareza dhe pretenduan se mos ka shkuar në vareza. Dhe në fakt u zbulua, pikërisht u zbulua dhe automjeti. Policia i intensifikoi kërkimet e saj, ka bërë kërkime edhe me dron në zonë, me dyshimet se dhe referimi i parë në prokurinë e Durrësit është bërë për veprën penale të vrasjes me dashje, pas dyshimeve fillestare se mund të ishte vrarë, mbasi kanë rezultuar negative gjithë kreheja e zonës, nuk është gjetur trupi pranë automjetit, pak më siç mund të ndodhte në rastin e një vrasje, pasi automjeti ditën e parë nuk është ekspertuar për shkak se ka qenë i mbuluar nga vesa, është marrë përmes një karuatreci që është dërguar në drejtorinë e policisë Durrësit, ku më pas është ekzaminuar, rezulton që ka qenë i mbyllur me çelës, i padëmtuar. Më pas, në këto kushte, policia e Durrësit, grupi hetimor i ngritur në bashkëpunim me prokurinë e qytetit Durrësit, kanë ndërtuar një profil të plumbmetës, pra si njihej ky person në komunitetin ku jetonte dhe ju rezultonte që ishte një person i qetë, miqësor me njerëzit cilët ndante punën në tregun e makinave, që kishte një rutinë të përditshme, qëndronte një pjesë konsiderueshme të kohës, si roje natë, por punonte edhe gjatë ditës me larjen. Komunikonte ky njeri me larjen e automjeteve. Rasti do të ishte kjo izolim. Po, konsumonte kafen në një vend pranë, në një lokal që ishte edhe furbuke, edhe bar kafe. Jam pyetur që gjithë nga punonjësit e policisë dhe këtu policia, kjo ka qenë pika e kthesës, që një person që ishte, që punonte, qëndronte gjatë natës i veçuar, si roje natë, një person që nuk ishte asnjë konflikt hapur, që nuk ishte asnjë rekord kriminal, atëherë pati dyshime se mbase nuk kishim të bënim me një vrasje. Ka qenë shumë thelpsor elementi i aparatit celular, mbasi kanë filluar të bëhet intervistimi i familjarëve, i bashkëshortes, por edhe i tre fëmijëve që ditën e sotme ishin në gjykatë. Ka një të thonë, Mandi, se po të ndërpres, që ky njeri i cili ka jetuar në një familje të izoluar, që nëse vjojmë ndjekim rrjedhën e dëshmive,
pinte kafe me të vllajin, por nuk i fliste kur ishte në prezencë të familjes vet. Ky nuk ka asnjë dëshmi, asnjë të dhënë që të ke thënë një lloj ofshame për mënyrën e jetesës brenda familjes vet. Ky vet. Deri tani të paktën unë nuk kam dëgjuar që ndonjë nga deklaruesit të ketë shprehur një gjë të tillë. Është thelbësor detaji i aparateve telefonik të familjarëve, pasi në një kohë që policia e shtetit ishte angazhuar dhe po bënte kërkime në terren fizike për gjetur familjarin e tre fëmijëve, rezultoi në fakt që vetë fëmijët asnjëherë nuk kishin telefonuar tjatin. Vetëm thirrjet të cilat ishin bërë drejt numrit të viktimës ishin të kolegut të të punës, i cili e kishte marrë disa herë, një person që edhe ka dhënë deklarime madje. Është e rëndësishme më pas. Mandi, çfarë ka thënë ky personi që ka dhënë deklarime? Shoku, kolegu i punës, po themi. Ai ka thënë që ka telefonuar për shkak se nuk ishte paraqitur në vendin e punës, ka telefonuar, i ka rezultuar telefoni i fikur. Dhe ka treguar të rutinën që ai bënte kafen ku e pinte dhe më pas ja marrë dhe deklarimet e punonjësve e pronarit të kësaj barkafeje nëse kishin konstatuar vënë një gjë të pazakont. Janë bërë më pas edhe këqyrjet e lëvizjet e qelizave telefonike të tre fëmijëve për të konstatuar nëse deklarimet që ata jepnin se ku kishin qënë ditën e ngjarjes, nëse përputheshin apo jo me deklarimet që kishin dhënë polici, është cilësuar prap ka ceduar dhe ka vrarë veshin, po themi, e grupit të hetimor, fakti i përmendjes nga fëmijëve, i versionit që babai edhe një herë më përpara, disa vite më përpara, ishte larguar dy herë nga banesa, një herë ka shkuar në kushtet e një pavedie, një herë ka shkuar në Kruj, është ndër në Kruj dhe herën tjetër është gjetur në shetaj në zonën e Ishmit, por në ato raste kanë thënë fëmijët, babai e mbante e kishte telefonin të hapur dhe e kemi telefonuar. Dhe kur janë pyetur nga grupi hetimor, nëse dakord, nëse keni konstatuar që familjari juaj ka pasur mbase probleme të shëndetit mendor, keni bërë një vizitë dhe përgjigjja ka qenë negative, çka sërish ka vrarë veshin e grupit hetimit. Dhe këto më pas duke u paraqitur, duke u ballafaquar dhe me disa prova, po themi minimaliste, por mënyra që përdoren nga grupi hetimit për të bërë zbërthimin apo për të tërhequr në deklarime tre fëmijët, është përdorur fakti që mbasi u kqyr automjeti Citroen, automjeti i viktimës që ishte dërguar disa kilometra tek sektori Rinia, është marrë në pjesën e pasme të sediljes, në mbështetjen e kokës të sediljes, është marrë një fije floku që ka rezultuar? Jo, është marrë, ende nuk është bërë këtë ekspertimi i saj, por është marrë ajo fije floku apo edhe 2-3 prova tjera materiale të cilat ju janë prezantuar dhe duke i vënë më pas që kanë filluar të cedojnë dhe ka pranuar fillimisht vajza që ka pranuar që kishte kryer vrasjen, më pas edhe Hysen, djali i madh i familjes. Pra indicie që na thonë, do shkojmë përsëri këtë detaje që do të diskutojmë më pas, dhe që jemi këtu te makina. Shqetësimi i këtyre tre fëmijëve nuk ishte babai i humbur, ishte makina kur do kthehej se ata mbetën në këmbë. Kjo ishte pika. Si u shkoi interesoheshin në polici, kur do na ktheni makinën e babait se mbetëm në këmbë? Jo kur do gjeni babain ton. Këtë thonin polici. Po. Në çfarë ditë është? 3 ditë, 4 ditë, 5 ditë? Pas denoncimit, në 17 u gjet makina, në 23 u zbart krimi gjatë këtyre ditëve që makina ishte në drejtori. Dua të pyes Joyce tani. Nuk mbajmë përgjegjësi për intuiton. Sigurisht. Por gjithsesi një lloj nuhati e kemi për ato eksperiencë që jeta na ka përballur në vendet e punës edhe etj. Çfarë mendon për gjithë historinë? Çfarë nuk të shkon edhe çfarë të shkon në këtë që po diskutohet si arsye? Unë në gjithë vitet që kam drejtuar, unë nuk kam hasur, sigurisht kam parë shumë krime të jashtëzakonshme, por një krim të tillë me gjakftësi dhe të ekzekutosh në formën më barbare babain dhe ta varrosësh pranë ku ke shtëpinë tënde dhe flen gjumë gjatë natës dhe konsumon ushqimin gjatë ditës, është e pa imagjinueshme, as në filma horror, as në Netflix, as kund unë nuk e kisha lexuar ndonjëherë. Megjithatë, unë dua të rrëfej që vitin e parë që unë jam bërë drejtuese e burgjeve të grave, që janë dy regjime, regjimi para burgimit dhe regjimi dënuarve, kur shikoja në kamera, më bënte përshtypje një zonë që qante vazhdimisht, sapo isha emëruar drejtuese edhe, bashkë me psikologët e institucionit, e thras në zyren ku ne kryenim zakonisht takimet me të dënuarit, dhe e pyes. Dhe më refen tekstualisht të njëjtin krim
që ishte organizuar në këtë formë në një nga fshatrat e Durrësit. Pikrisht në këtë zonë, pak a shumë diku në Shënavlash. Ashtu. Në mos nuk jam 100% e saktë, se tani nuk e kam atë dosjen, por sipas rrëfimit saj, bashkëshorti im më kishte dhënuar rreth 22 vite. Isha ankuar te familja ime disa herë, por familjarët nuk më dhanë zgjidhje dhe një ditë prej ditësh djali i madh më erdhi në shtëpi, pa dhunën duke ushtruar mbi mua dhe e qelloi me një mjet të fortë dhe ai humbi jetën në moment, sepse mënyra se si e goditi humbi jetën, e morën bashkë me djalin, e hodhen natën në një livadh të zonës së fshatrave të Durrësit, dhe pse e theksoi këtë rast? Dhe e deklaruan të humbur. E theksoi këtë rast që me gjasa ku ka varfëri, ka dhe krim. Ku ka padituri, pa arsimim, ka dhe më shumë krim, më shumë trill dhe më shumë histori të tilla. Por ky rasti mua nuk më rezulton i tillë. Për t'ju kthyer rastin që po e bëj të ditur në moment, kujtoj pastaj që fillimisht pas 2 javësh policia e Durrësit e gjeti që vrasja është bërë brenda familjes, e gjejnë në një livadh, fillimisht dyshuan se dikush mund ta ketë të goditur për t'i marrë senda, ata deklaruan që ka pas një varse floriri me krysh në qafë, një unaz dhe ka mundësi që ta kenë grabitur. Dhe pastaj në fund gjithë kjo histori përfundoi duke u arrestuar i biri sepse e bija dhe vet nëna. Në të shumtën e rasteve Grida un kam parë që grat marrin fajsinë e personazheve tjera. Fillimisht jema mori fajsinë e djalit, por ishte vajza ajo që rrefen në një moment caktuar punojësit policisë. Vajza ishte gati një histori e tillë. Vajza ishte studente në Universitetin e Durrësit. Dhe në një moment ajo rrefen që i mori tjatin. Më thua Gjoj që ajo qante dhe ju e shikoni në kamerë. Vajza deklaroj që nuk e ka bërë vrasin mami, por e ka bërë vllaj. Qartë. Dhe pastaj u sqarua gjithë çështja dhe u arrestuan. U arrestuan djali dhe jema, por vajza e deklaroj. Dhe mua më bën përshtypje kjo vajzë, si nuk e ka bërë? Si nuk e ka marrë fajsin, nuk e ka bërë krimin në intuitën time, për aq sa un kam njohuri për këtë lloj krimesh, sepse edhe kam lexuar shumë për shkak të qenit drejtoresh në atë institucion, por si ka mundur që e ka mbajtur të fshehtë rreth 2 javë dhe nuk ka shkuar të ta denoncojë këtë krim. Do të thënë për mua është e pa imagjinueshme. Pastaj krime të tjera un kam parë krime monstruoze të jashtëzakonshme. Nga bash biseda do na dal përsëri ilustrime të tjera. Bëri pyetje kur ajo çante vazhdimisht dhe thoshte që un jam fajtor për vrasjen e bashkëshortit sepse duhet ta kisha larguar patjetër fëmijën nga ai ambient në të cilin ai u rrit, sepse nëse babai shikon vazhdimisht një krijon një klim të tillë dhe fëmia shikon babain vazhdimisht duke dhunuar mamin, detyrimisht ky djalë do bëhet i dhunshëm dhe do vi ky moment. Pra ajo fajsonte veten pafund që un nuk qeshe aft ta largoj për arsye ekonomike nga familja e dhunshme dhe bëra një rrita një përbindësh një djalë të dhunshëm, se në një far formë thoshte un kur nuk do doja që i mbir të shkonte në këtë situatë. Në këtë situatë, në këtë të ishte vrasë si babajt. Nëse ma lejon Grita, duhet të shtoj dhe një gjë. Në periudhën që drejtoja, shumë personazhe më bënin pyetje. Kishe 23 burgje burrash dhe vetëm një burg grash. Më bënin pyetje, si ka mundësi që ka vetëm një burg për gra dhe ka 23 burgje për burra. Mendoj që më gratë të pakten të brezit që janë martuar dhe kanë lindur fëmijë para viteve 90 kanë duruar shumë. Pra ka qenë deri kufiri maksimal i dhunës dhe i mbijetesës në momentet kur kanë mos kundër reagimit. Pastaj pas viteve 90 fillon kundër reagimit ndaj dhunës dhe nëse ne shkojmë në gjykata bëjmë një sondazh sot, është target mosha, grup mosha nga 25 deri në 35 kryesisht që kërkojnë divorce sepse vajzat u ndërgjegjësuan, filluan u arsimuan, kërkuan të drejta, kërkuan liri dhe arsimim më shumë. Un kujtoj një zonjë të 60-tat që më thot një herë, unë e vrava drejtoresh, por un vetëm sot kam fituar lirinë. Un kur s'kam qenë lirë, pra ajo brenda në burg e konsideronte veten totalisht të lirë. Kështu që pikpamje
Me sa duket, është dhe kjo logjika psikologjike duke lidhur me këtë Edlir që ajo mos ekzistenca e dhunuesit që për, në rastin e 60 vjeçarit që përmend Joy, e ka bërë atë të lirë mendërisht. Tani, këtu kemi rastin e një gruaje që është nëna e këtyre 4 fëmijëve dhe 3 të cilët janë tashmë në akuz, që nuk ka thënë asgjë përveç se ne jemi dhunuar. Si të rezulton ty kjo? Për mua kjo është një ngjarje me shumë pikpyetje përveç atyre që u than këtu. Do ta nis nga rrëfimi i gazetares edhe i zotris gjithashtu. Për shumë mua më mungon në këtë depistim të historis, okej, kemi familjen e të ndjerit, që sigurisht do t'ishtë aty, po familjarë të kësaj zonjës nuk kemi përveç deklarimeve të fëmive, se nëse kjo do t'kishtë e qenë një grua e dhunuar kështu si pretendohet, po dikush do dilte dhe ta konfirmon të këtë gjonë. Kjo në ndodhë shpesh. Në Shqipëri, familjarët e grave, kjo është një rast shumë është bëhen vokal, bëhen me zë. Në këtë rast do duhet ishin dhe me sa shikoj nuk kemi asnjë deklarim të këtyre. Ka nga familjarët e zonjës një konfirmim të këtyre lloj ende, por shikoj. Ajo thotë që nuk e kanë pranuar fejesën dhe martesën që atëherë. Më kanë fejuar dhe martuar me zor me shkusi. Kur ajo ka arritur që brenda fshatit të largojë të tjerët. Kjo është ajo që mua më ngre më shumë pikpyetje se tu duket sikur ose tre fëmijët po mbrojnë nënën ose nëna po mbron njërin nga fëmijët dhe në foton që ne kemi të tre fëmijëve aty në gjyq do shikojmë që fytyra e atij djalit të rriturit më të madhit është e shpërfytyruar komplet, ai po që shfaq shumë ndjenja shqetësimi ose mimika shqetësimi dhe shpërfytyrimi, ndërkohë që vajza duket e trishtuar dhe djali i vogël është komplet si jashtë bote, impir, po, si jashtë bote. Dhe këto janë tipikisht simptoma somatike të tre, do thoja, fëmijëve të traumatizuar. Unë po guxoj të quaj fëmijë për faktin se këta janë tre individ që vijnë nga një traumë komplekse e trashëguar aty. Nuk është një traumë akute. Cila është trauma për ty? Nuk është një traumë akute që themi ndodhi diçka natyrore sot edhe ne u shokuam. Aty ka që në fëmijëri. Njëra nga pistat është dhuna, mund të jetë fizike, mund të jetë psikologjike, mund të ketë abuzim të vazhdueshëm, por edhe ti shohësh prindrit që nuk shkojnë me njëri tjetrin për fëmijët prapë shtra. Edhe dua të bëjmë një analizë që vlen në këtë audiencë të madhe që kemi. Shumë kush në Shqipëri, kur i thua dhun dhe nuk i thua dhun fizike, pra kur nuk shesh shenja trupi, nuk e kuptojnë, nuk e marrin për masën e dhunës psikologjike. Ë? Tani duhet t'i bëjmë me dije, sidomos nga profesionistë psikologjisë, që dhuna psikologjike është me më shumë herë më dhimbshme se sa dhuna fizike. Është interesante të themi për publikun që kur flasim për traumën ka disa kualitete të traumës. Dhe duhet të dim sa prezent ka qenë personi, sa afër ngjarjes traumatike ka qenë, sa intensive ka qenë impakti i kësaj traume te ky person. Dhe çfarë lloj dhune? Si në aspektin mendor, emocional edhe fizik pastaj. Dhe mos harrojmë një gjë që ta themi prapë për publikun, neglizhenca e prindrit ndaj fëmijët është një nga format më të mëdha të abuzimit të prindit. Mua më përshtypje maqë sa pamne nga filmimet që ky njeriu që punon vetëm në shtëpi, duke që kishte një shtëpi mesatarisht mbi normale ose në fund ditës është mesatarisht të mirë. Dhe duket se vështirë, pra nuk duket sikur mungon përgjësia e këti zotris, të paktën për atë që ne imi mësuar në një shoqëri patriarkale që burri punon, sjell të mira në shtëpi, për mua ka shumë pikpyetje brënda, çfarë ndodh aty brënda, dhe sot kam dëgjuar në një deklaratë që gjyshja e Blerinës, e zonjës, pra bashkëshortes të ndjerit, pas kësh vrarë vjerën e saj më përpara. Jo, e joma e Blerinës. E joma. E joma. Akoma edhe më kesh. E joma e gruas së Pullumbit. Akoma edhe më të rënde bën kjo situatë. Ndërsa ne kemi një model, kemi një model krimi aty brenda që është mbartur. Gjyshja e këtyre fëmijëve nga nëna ka vrarë vjerën e vet. Pra gjyshja e fëmijëve është konfirmuar dhe është dënuar, ka bërë 6 vite burg për këtë krim dhe ka tentuar të vrasë bashkëshortin e saj, gjyshin e fëmijëve, por nuk është kryer. Atëherë të duhet parë edhe një pjesë tjetër, përveç faktit që kemi një model se si ne zgjidhim konfliktet në mënyrë të trashëguar brenda familjes. Vetëm me armë zgjidhim. Kjo është njëra. Dhe i vetmi person duhet të parë nga tjetër pa padash të justifikojë dhe pa dash të cënojë emocionalisht asnjë, mos ndoshta kemi të bëjmë me një patologji të trashëguar. Po janë genet e vrasës që ndonjëherë nga reqezive bëhen dominante. Kur ishte në burg zonja, i vetmi që e vizitonte ishte dhëndri, që sot
akuzohet si dhunues. Tani, ne nuk mund ta përjashtojmë si pistë, që ka parë ka pistë dhunë mes tyre, po a justifikon kjo dhunë, vrasin e to një të publikuar, fërështë janë si elementë të si dhe. Nuk është askundë. Dore, ne do shkojmë një hapësirë publicitare dhe do të vjojmë të zbulojmë të tjera fakte të cilat janë tronditse dhe na mbetet një mister shumë i madh midis urrëties dhunës, paqartësisë. Hapësirë publicitare se do të ketë fakte të tjera. Unë jam Lutfie Muka Meta, motra e Pullumit. Paraprakisht morëm vesh një herë humbjen e tij mbas 3 ditësh. Nuk kisha, se unë jetoja shtetit, nuk kisha kontakte shumë me ditë për ditë me familjen, i mersha nga njërë në telefon, në këshu më lajmërun që ka humë, edhe më utron dita shumë, më rritë e menja atje, mundohem të kem kontakt me fëmit, i vetëmi kontakt që gjeta ishte Amarildo, e komunikoj në Instagramin e ti, e pyes, më këthen përgjigje më bas disa orësh, që po, e vërtet, nuk dim gjo se ku është. Po si ka bërë lafe me ju, keni pas në një diçka që nuk shkon, së është e mundur që a i ti ki pa lajmëru as një njëri, nuk dim gjo, s'na ka thonë gjo, kështu që aty të lutem thash, po që din diçka sa më shpejt, më tregosh se jam shumë në merak. Patjetër, jemi të mërzitur shumë, po inshallah është mirë për veten e vet. Më komunikon gjithmonë me të shkrujt me beri këtë. Pra ju nuk vërejtët, nuk dyshuat në asnjë moment që vllajt tuaj mund të kishte ndodhur diçka e keq nga fëmijët e vet. Të e kam dyshuar që në momentin e parë për arsye se djali i madh u nuk e kam qenë e pranishme gjatë rritjes së tij nga dita në ditë, por di nga faktet edhe disa ditë që ka qenë në familjen time për vizitë në Hollandë, kam pa disa shenja jo normale për rinin e sotme. Mund të them gati-gati me plot gojen që ishte një përdorus i drograve, disi arrogant. A ka qenë vlla juaj i dhunshëm? A mund të quesh i dhunshëm kur punon ditë natë që fëmijët të shkollosh? A mund të quesh i dhunshëm kur punosh ditë natë që fëmijët të vishën dhe mos t'i mungoj asnjë gjë, inkluziv edhe monstrën, mësuesen e krimit? A mund të quesh i dhunshëm kur nuk ulesh një herë në tavolinë të hash bukën, të qosh lugën të goja, pa pat fëmit rreth rrotull në rast se ishin pranishëm në familje? A mund quesh i dhunshëm kur të bësh çdo përpjekje që fëmit të shkollohen, të marrin patentat, mos ju mungoj gjë? A i po t'ishte aq i dhunshëm, a i mundesh lirisht të krim që e kanë ba fëmit karshi atit, mund t'a bënte a i karshi fëmive, apo karshi mostrës mësuses e krimit? Në fakt, e shikojmë të gjithë me, në heshtje dhe dëshmin e vijuar të halës, sepse duhet parë tashmë të çdo familjar me çfarë gjendje psikologjike flet, sepse ajo që vazhdon habit, vjojna, vin mesazhe pafund, është një lloj mënyre e mpirë e të gjithëve familjarëve dhe gjithçka që ndodh në këtë rrëfim. Nuk kemi dëgjuar ende familjarë, siç thaj Lira, të anës së gruas së viktimës, mamas së këtyre fëmijëve që përsëri mungojnë në këtë pistë. Karamoxha, çfarë nuk të rri ty në të gjithën këto, se s'dua të bëj unë pyetjen që nuk më rri mua?
ti si eksperti kriminalistikës? E para këtu jemi para një vrasje me dashje, jo me paramendim, e cila ka ndodhur në kushtet e një tronditje, një zënget, një përplasje të qastit. Këtu është sekreti i madh. Këtu e mendon ti, nuk thuaj që kjo është, nuk është një gjë që është paramenduar. Jo, nuk është paramenduar, mendimi im. Pse? Dhe dinamika, e deri tashme, është shumë premtuese për të ndjekur këtë pjesë dhe këtë kualifikim të veprës penale. E para, babai ka ardhur në shtëpi, siç flitet, edhe siç janë informacionet edhe nga ana e policisë, është shtrir atë periudhën e drekës dhe kur është çuar më pas, është goditur. Nëse do të ishte planifikuar për mendimin tim, babait mund t'i afroheshe me armën e zjarrit një plumb kokë dhe ky do quhej ekzekutim. Pra planifikimi ka gjithmonë ekzekutim. Ndërkohë që është bërë një vrasje, madje me një raptus egërsi të madhe, me katër plumba, një në kokë, dy në gjoks, një në bark. Dhe kjo lloj trajektore flet për lëvizjet e tij, flet në një distancë të afër deri 2 metra, pra ka pasur një debat shumë të madh që ka ndodhur. Pse jo dhe për leshe fizike që mund të ketë ndodhur. Dhe më pas, ajo që dyshojum pse është djali i madh vrasi, është sepse ai ka dalë parë nga shtëpia mbas kësaj ngjarje. Sepse ka pas tronditjen që vrau baban. Të tjerë, vajza ka ngelur në shtëpi, më vjen dhena jema, e cila rrimer në kontroll, se djali dhe mund të kishe menduar të ikit arratisë me dhe vrava etj. I rimbledh fëmijët, dhe aty bëhet plani pasaj si do humbe në gjurme. Dhe mendoj që këtu është futur, këtu është roli nënës. Nuk është dëgjuar krisma, po të ishte në kasolle do ishte dëgjuar. Janë shumë element që i bie versioni vajzës, edhe element i njollave të gjakut, i prellës, dhe nga prella do të dalë një eksperiment tjetër, që nuk është thënë, po edhe janë gjëra shumë kriminalistike që do të përcaktohet gjatësia e personit që i ka qelluar nga trajektoria e plumbit. Sa i gjatë është personi që e ka qelluar. Dhe e dyta, mund të ketë faktor plotësues tek personat të veshja asaj dite, edhe e vajzës, edhe e djalit, por duke qenë afër. Po pra, ja, do dali nga policia shkencore, nesër del prova determinante nga policia shkencore, pritet sot në dark, po ende nuk doli, gjurmët e armës, gjurmët e personit në armë. Tani ka dy gjëra, e para ajo qesja. Arma është gjetur? Po, arma është gjetur dhe nuk është gjetur në kanal, siç thonin këta në ujë. Por është gjetur në një qese. Edhe arma është paketuar, patjetër. Ajo armë është çuar me njërin policin shkencore. Mirë po, ka diçka që versionin e fundit të gjyqit, më duket se e kanë devijuar prapë avokatët. Duke i thënë që ti si vajzë pranohe, ke më shumë lehtësi etj., s'ke pse ja lë vllajt të madh. Ky është momenti që vajzën e nga ana tjetër, nga ana tjetër janë elementët që kanë të bëjnë edhe me një gjë tjetër që qesja mund edhe të përdoret nga shumë persona të familjes. Jo, janë dy elemente. Hetuesit si mund t'i thonë mbaje ti fajin ndërkohë që vajza mundet që mos ketë. Jo hetuesit, avokati ka një linjë mbrojtje avokati. Jo hetuesit. Tani që në momentin e parë vajza po përdoret. Po përdoret sepse në shumë raste madje është përdorur që në momentin e parë. Madje kanë rënë dakord që po u zbulua mbaje ti. Pra këto janë të gjitha në deklarime. Po ka dy gjëra që avokatët po shpresojnë shumë. Që të devijojë gjithë kjo dhe të mbetet një dyshim i madh mbi atë që ka qelluar me armë babain. E para qeset është një çarçaf i madh i lidhur me rrip të zi dhe pastaj është një qese e zezë. Te qeset janë kapur gjurmët e gishtave, po të gjithë familjarëve. Dhe ata mund ta justifikojnë shumë mirë të duke thënë që ato në qeset i përdorin për mbulimin e tyre. Më fal, një pyetje më shumë, mund t'ja bëj një tjetër? Jo, dua avokati është i shtetit kryesisht apo kanë pajtuar? Nuk jam ndjen ju, un jam profesor, si jam gazetar kronike që ti them me detaj. Po them këtë. Meqense thua po për gatit avokati, kjo ishte. Dy nga pikat ku mund çedoj kjo është e para. Qeset ne i përdornim, sepse mbulonim këto bujqësoret aty në shtëpi, kashta këto etj., dhe i kemi prekur gjithë. Arma nëse del me dy gjurmë, se ai ka qelluar e ka lënë, vajza e ka kapur, e ka futur në një qese. Ky pasaj kur ka ardhur e ka fshehur, do na dalin me dy, prap nuk do qartësohet kush është autori. Por do bëhen eksperimente të tjera, do shikohen dhe rrobat për faktorë plotësues të armës, që deri tani është verifikuar që ata të dy kanë qenë, se janë të loguar të dy në shtëpi nga qeliza celular. Po mamaj? Mamaja jo ka ardhur më vonë, ka ardhur 4:30, del me anë dëshmitarëve të tjerë kur kanë pritur në banesë. Dhe ajo që është më shokusja në gjithë histori,
që ndodhen në celularin e 2 ose 3 të këtyre që shikoni këtu në foto, oficerët e krimeve, është një moment ku vajza kthehet prapë në vendin, ju tregon vendin ku është groposur babai, merr të njëjtën lopat që u hap gropa dhe fillon e hap vet gropën. Fillon e hap vet. Madje e ftohet pa pendes fare dhe me një skërmitje të vazhdueshme që ngjante si e qeshur. Dhe e hap vet. Kjo është skandalozi. Edhe policia këtë nuk do ta kishte lejuar. Megjithëse un kam dërguar mesazhe, i kam përgëzuar, është bërë një punë profesionale etj etj, s'do ta kishte lejuar për shumë pikpamje qoftë edhe psikologjike. Por këta janë fëmijë. S'duhet ta kishte lejuar që vajza vetë rihapte vendin ku e kishin varrosur. Varrosur. Nëse është për arsye eksperimenti, sepse ajo eksperimenti... e kam gërmuar vetë, e kam mbuluar vetë, policia e ka vënë që ta bëj veprimin për ta parë mundet një vajzë ta përdor lopatë dhe ta hap 1 metër 10 centimetër që një vajzë gërmon me lopatë, ne e dim. E që heq dherat, ne e dim këtë. Problemi nuk ka qenë aty eksperimentet. Problemi ka qenë te pesha, a mund ta mbante një vajzë vetë me këtë? A më kupton? Ka qenë më shumë te pesha, se gërmimin është një gjë shumë normale që mund ta bëj. Nuk e bëri dot. Dhe nisi dhe nuk e bëri dot. Unë po them që nga pikpamja psikologjike, kjo është një traumë pas traume që ne i shkaktojmë subjektit tani. Sa ajo është subjekt. Megjithatë, duhet shikoj e mora në këtë aspekt, ftohtësia e saj. Pra, këta fëmijë secili kanë pasur nga një arsye për ta urryer babain, se çfarë arsye mbase do dalin, mbase nuk do dalin asnjëherë. Është si rasti, është si rasti i Liridonës, që ne akoma si di motivin, që e kemi folur në këtë studio. E, kur po vi aktu atë po mendoja. Ah, dhe ky motiv për shkak se është shumë subjektiv, nga njerëz mund zbulohet as, s'mund kemi as element. Një gjë nuk, domethënë, ky lloj makabriteti është shumë shnjerëzor sepse janë fëmijët mes gjithkohon. Fëmijët janë makinën ku vritet dhe paguhet për t'u vrarë nëna. Fëmijët janë në mes të një konflikti i cili rri me kaq vite i fshehur, ta zëm se zhdhuna aty brenda dhe marr mirë qen dhunë, dhe dhunë duhet ketë diku aty se s'ka diskutim. Patjetër. Problemi është cila lloj dhune, mani. Unë do thoja në fakt që shumë të pazakontë këtë ngjarje dhe të pashoqe e bën pikrisht kjo ndërmarrja familjare kriminale e pas krimit. Që nga deklarimet dhe në momentin e parë ka qenë vajza ajo e cila ka marrë përsi për autorsin, madje prandaj janë bërë dhe këto eksperimentet që ajo ka shkuar, ka treguar vendin ku gropos, duke pretenduar fillimisht se ishte ajo që e kishte bërë të gjithën, pra që nga vrasja, groposja dhe gjitha me radhë, më pas është pranuar dhe nga djali familjes që ai kishte qenë ndihmës, pra dy djemt kishin bërë gërmimin. Në momentin e ngjarjes, brenda në tyntën dhomë, aty ku ka ndodhur krimi, ka qenë vetëm Hysen Meta, djali i madh dhe Hygerta, ndërkohë që djali i vogël nuk ka qenë banesë, bashkëshortja ka qenë një nga arat pranë zonës, pranë shtëpisë, pak metra larg. Mbasi ka ndodhur krimi, aty dyshohet paktën se është bërë formimi i një fabule familjare, versioni që ata do të mbanin mbi këtë histori, mbase dyshimet e deri tanishme janë se përpjekja për t'ia faturuar krimin vajzës ka qenë sipas mendimeve të tyre se duke qenë femër mbase do përfitonte lehtësitë më vonshme. Ajo që i ka habitur shumë jashtëzakonisht mase grupin e hetimit ka qenë pikrisht ftohtësia e madhe e tyre gjatë deklarimeve. Për shumë, në gjithë të gjithë që ka ndodhë, vajza gjatë pyetjeve her pas here që ka bërë grupi hetimit, vetëm në një moment po themi ka derdhur lot, po e cilësuar si ka qarë fare pak, ndonë si kishtë ndodhur gjithë kjo ndërmarje kriminale, ndërkohë që Hysen Meta, ndjes, djali i madhë, vetëm është prekur një nga momentet e marjes në pyetje. Ajo që ka dherë në të momente grupi hetimit, që është ja është në hetim, por dyshimi kryesor është që krimi është kryer pra pistoleta, dhe plumbat që i kanë marrë jetën plumbetës janë shkrehur nga djali i tij. Ndërkohë që vajza ka qenë dëshmitare okulare. Dhe këto nuk e them më kot, por nga intervistimet që janë bërë të dyve këtyre fëmijëve, ka më shumë detaje eksakte të skenës së krimit të rrëfyera nga vajza. Dhe sipas grupit hetimit, profesori mund ta konfirmojë personi që po themi e kryen aktin për shkak të impaktit, presionit, tensionit psikologjik, ka detaje që edhe mund t'i harroj. Për shembull, e kujton që e qelloi disa herë, por mbase nuk e kujton se e shkreu 4 herë armën. Ndërkohë që këto detaje strikte, eksakte janë dhënë nga vajza dhe kjo ka krijuar dyshim
deri në këto momente që krimi është kryer nga djali i madh dhe vajza ka qenë dëshmitare okulare. Ajo që ka ndodhur më pas me ardhjen banes të katër familjarëve, edhe nënës, caktimi po themi një alibije se si këta do rrëfeheshin kur të vinte policia. Prishja e skenës ngjarjes, një divan ku ka ndenjur për disa orë i vdekur i pajet trupi i viktimës, ai divan është kaluar nga kati i parë, është ngjitur në katin e dytë. Ka pasur një mbulesë, janë detaje që mund të jenë dhe të rënda për shikuesit, po është lënë derisa tim pikse gjaku dhe që të mos kishte më njolla tjera gjaku në për banesë. Mbulesa e divanit... Dhe nga mbulesa ka depërtu... Mbulesa e divanit është pastruar, mbulesa e divanit është pastruar, është larë në lavatriqe disa herë, edhe pse është sekuestruar tashmë dhe po egzaminohet nëse do mund të merren apo jo monstra gjaku, apo njolla si ato të gjakut. Po ashtu është bërë edhe në një plumb që ka qenë të shpus me viktimen dhe që ka shkaktuar një gërvishtje në suvatimin e dhomës, edhe aji është stukuar. Pra, është kjo ndërmarrje kriminale familjare, kjo e bën absolutisht pazakont gjithë ngjarje. Dhe këto 7 ditë tek dëshmia e shoqeve të vajzës që na tregojnë se si është thjell ajo pas ditëve që ka ndodhur krimi, për të parë përsëri dhe për të lumtuar përsëri për gjendjen psikologjike të saj. Falë edhe 5 vakte. Pra ishte besimtar? Po, shumë besimtare. Do të thonë, kur i përmendim diçka me dhunës të kështu, ishte gjithmonë jo, du të besojmë te Zoti, paqe. Thënën të martën nuk ardhë, më kurën të ardhë. E pyetëm dhe na tha që ka pas një rast të dekje të një kushriri, 21 vjeçar dhe do të ishe pjesë me nda kafe të këto gjyre. Leksionet ishte aty, dhe i se kemë barë mësimin të njëtëm. Dhe pas të projmë të nuk erdhë. Ka marë lejë, ka të nëzyshës që unë do mungoj ca ditë. Si ishte Hygerta në sjellje? Keni kuptuar që Hygerta ka një problem dhe ka ndarë me ju? Jo, asë një lojë. Problem kështu jo, po që i qik e shpëshëndruar nga mësimet, për i qik për shtypje që zysha në vendosti not negative dhe thash që qëneti. Se ishte e shudishme shqifje, një nëzënës ka qëmbullor, për shembull mungon të leksionen, seminare, ose bënd të detyrat. Kur e morët vesh lajmen? Të premten, ishim në klasë të më drejtë në duhu shokuam shumë. Se të kaloj një loj përthënime në për trup, ishte shumë shuditshme, nuk ta mërmendja. Se në fillim doli pa foto, doli thjeshtë Gerta Meta dhe se besuam, ta mund tjetë dikush tjetër, se pasaj doli me foto, aty ishte komplet të merë. Ka ishe një godë shumë e thjesht, e urt, në të rezit vetë, me të bo kesh fare, kishte me një vetëm të mësimi. Vinde dhe me thënë nga Durrësi, ishte e para, ne shërrim këtu zvini, mas i erët partë, ajo ishte e para që vinte në klasë. Ikte, në shpit, sa marë është mësimi, as kafe, as si gjo zero. E dhirë. Shiko, se të gjithë sot, kur të gjojnë në ditët e sotme, kur të gjojnë të asociacionin, ishte besimtare, falej, tjerë, ka një tendencë për mua të gabuar, të shpresojnë që ose të qojnë të antenat e alarmit, që shiko, feja që farë shkakton. Si e shikon të binom? Unë do të anis diskutimin që ke ajo që po rëfen të profesorin lidhje me detajet e ngjarjes. Dhe ndërkohë që po dëgjoja për gjithë ne si specialistë shëndetit mendor, është e njohur fakti që nëna dhe babai janë dy shtylla sigurie për fëmijën. Dhe që një individ të ketë një traumë, gjithë kemi në mënyrë absolute, po çfarë është trauma në vetvete? Është një ngjarje përgjithsisht e ndodhur herët në fëmijëri, e cila ne na ka goditur pikërisht to besimet tona kognitive të sigurisë, besimet që kemi me raportin mbi sigurinë. Po. Dakor. Dhe nëna dhe babai janë dy të parat, dy shtylla të parat të sigurisë, për sigurinë dhe balancën psikike, emocionale, për zhvillimin pastaj të personalitetit të tyre fëmijëve. Një individ që realizon ku dua të dal, ku dua të dal. Para se të shkojmë aty, një individ i cili ka rezultate të larta në shkollë, probabilisht është shumë i dhunuar apo mund të jetë shumë. Probabilisht ky individ vjen nga një mjedis ku nevojat e tij i ka të pangopura dhe ka një aspirat dhe një nevojë të ethshme për t'i arritur. Për t'i arritur. Për asnjëherë nuk ose jo asnjëherë, por rrallë njerëzit e suksesshëm akademikisht vjen nga mjedisë të qeta,
luksi, përkundra, pra, ata që arrin më shumë, janë ata që vijnë nga tezat që ne e kemi lexuar profesionalisht dhe kanë nevoja të pangopura. Janë rivistët më të mëdhej, janë ambiciozët më të mëdhej, sepse duan të dalin nga jambi. Duan kjo është një ranë përgjigjes që unë mendoj si ti. Çfarë dua unë të nxjerr në aspektin psikanalitik? Ja një moment. Ky është i njëjti individ që heq dorë nga arritja e vet momentin që krimi ndodh? Ky njerëz që është përkthyer në një ambicioz sipas ojë kuajtjes. Unë thash që në fillim të fjalës time që këtu duket sikur ose nëna sa po mbron si fëmijët ose fëmijët po mbrojnë nënën. Kjo është hipotezë gjithmonë ha mendsi. Sigurisht, hipotezë është. Kështu që përderisa këtu kemi një baba të demonizuar për gjatë gjithë këtyre viteve, duket pra krejt e natyrshme pastaj që ata të bëhen grup. Të demonizuar apo po, të rezulton si që mund jo, mua nuk ka nga të më rezultoj, po sipas fakteve që ne po dëgjojmë nga shumë pista të ndryshme. Unë prapë duke ngelem ke figura e babait për të arritur tek krimi. Okay. Në kontekstin psikanalitik, Freud i thotë që ka një moment në jetë, dhe kjo presupozohet jeta ndej nga periudha adoleshencës, ose adoleshenca e vonë dhe tek njeriu, kur njeriu duhet, thotë Freud, ta vrasë babain, por ku sigurisht kjo në konceptin metaforik, pra ti ku ndërvihet dhe pushtetit, autoritetit i cili është ty, i cili është gjithmonë represiv, dhe të fitoj atë kompetencën rritet, dhe pavarësinë dhe thotë që unë jam njëri i pavarur i lirë. Këtu me sa duket kjo ka munguar për gjatë, pra do të thënë në të njëjtën kohë është kontradiktore, na vjen kështu një formë represioni i të gjithëve dhe pastaj kemi të shpërthimin në madh që babai nuk e vrasin metaforikisht, po e vrasin fizikisht. Po. Çfarë ka këtu që nuk shkon për ty siç un kam të njëjtin qendrim personal dhe me thënë, profesional? Një revoltë e tillë. Mua më bën përshtypje edhe fakti që nuk janë dëgjuar krisma, dikush do të kishte dëgjuar të krisma nëse familja ngjitur është vllai i këtij. Kur qit ja është shumë afër, nuk po shumë afër. Katër krisma. Decibel që ka e shtëna me armë deri ku te 9 mm e përtitin shumë muret, nuk dëgjohet shumë jashtë. Sidomos kur janë dyert e mbytur. Pavarësisht edhe orarin në të cilin elementi drog që e tham ndikimi i drogës dhe tjetra që se tham, a kishte informacion vajza për përdorimin e armëve të zjarrit që rezulton jo. Zdim ta stambusin në shtetë. Unë e thashë në fillim, unë nuk dua të shndoj të cënoj se nuk dihet nga erdhi arma në shtëpi, sepse familjarët e fëmijëve thonë që ai s'ka pasur armë. Dakor. Kjo është pjesa gazetareste. Unë dua që me Edlirën dhe me Karamushën të bëj këtë diskutim. Nga 0 tek 100, do me thënë, 3 fëmijë, njëri shkon në Holland, tjetëri shkon në fakultet, tjetëri punon. Nuk japin shenjë në ambientin e jashtëm që janë në këtë presion dhe dhunë. Janë të formuar, duket. Derisa arrin të udhtoj jashtë, derisa arrin të tentoj të punoj jashtë, derisa punon këtu dhe derisa shkon në shkollë këtu, do të thotë, ajo që mua më habit në të gjithën këtë është, që viktima nuk ka folur me asnjë kolegë në çfarë gjendje shpirtërore mendore pas ka qenë ai vet në këtë familje që ky bën ty punë, akuzohet që është i dhunshëm apo ndjehet që është i dhunshëm, por në fakt ky i cili nga njëra anë pretendohet që është i dhunshëm, nuk ka fuqi të flasë me vllain kur është në sy të familjes. Ktu ka një gjë që nuk rri në të dy anët. Pra njëri i cili ka fuqi të dhunoj, nuk është njëkohësisht person i cili dhunohet në përmasën që s'mund të flasë me komshit, me vëllezërit, me fëmijët, me etj. Kjo është një ranë. Një vajzë e cila është ambicioze, siç thotë Adlira, dhe pranohet edhe në teoritë profesionale psikologjisë që më ambiciozët janë ata që i kanë ca trauma në fakt, dhe kjo nuk është një gjë që ne duhet t'ia fshehim më publikut dhe themi që nxënësit ekselent në një mënyrë apo një tjetër kanë ekselencë jetë, sepse shpesh kur një fëmijë bëhet arrivist dhe ambicioz me se s'bën, duket që her pas here nuk ka një balancë me jetën që fëmia mund ta ketë, që dhe llastohet, edhe lëshohet, edhe dorëzohet përkundrejt se nuk arrit moshën e përgjegjshmërisë ta tillë që të shkojë gjithmonë te detyra ekselente. Thën këto element unë dua të diskutoj pas hapësirës publicitare për të mos marrë më vetëm detaje, divani, gjaku, fsheja, qetësia, arma, kush e mori, se ndoshta të gjitha këto janë infrastrukturë që realizohen në këtë Shqipëri që asgjë s'kontrollohet në tregun e të zezës, po shikojmë të zezën brenda këtyre skenareve që kanë ndodhur në këtë shtëpi që ka shumë për t'u thënë. Hapësirë publicitare. Kam qeni tronditur kur e kam pranuar krimin, nuk e kam vrarë unë, të flas ajo që e ka bërë. Babi erdhi nga puna, ishte shtrirë me kuriz dhe mora armën, ja tregova dhe ai nuk u befasua, më tha ku shkon me atë armë, i thash, qonë në këmbë dhe ai më tha
i kandej, isha 2 metra afër dhe e qëllova. Arma ishte të sirtari në dhomë në gjumit dhe vëllajt, e dija që arma ishte aty, se unë pastroja. Shumë ka për të hulumtuar, si mund tjetë shtrirë një, pra, që të shkaktoj agresivitet dikusht, minimalisht, nuk duhet tjetë shtrirë. Tani, ka të dhona Dori që kemi në një krim seksual të fsheur këtu, apo jo? Pra, një nga pistat që mund tishte ishte mos është dhunuar në një mënyrë tjetër njëri nga fëmijët dhe kemi këtë lloj hakmarrje. Një pyetje, sepse pa. Nëna që nuk vetë sakrifikohet për fëmijët fare, dhe na del një personazh që është ose tek oborri ose diku larg dhe këtu vetëm nëna nuk shfaqet në sakrificë. Ajo presupozohet që ka marrë një herë autorsinë e krimit vajza, pastaj djali. Po nëna përsëri duket sigurisht tre hapa pas tyre. Tani nëna është më e mbrojtura, edhe nga të gjitha dëshmitë. Më e mbrojtura nga të gjitha dëshmitë e fëmijëve, po themi. E fëmijëve. Çfarë thon ato për nënën? Kur thua më e mbrojtura? Dëshmin të tre e ka nisur, mami nuk ka qenë, mami nuk kishte asnjë rol, mami nuk ishte dakord. Pra të mbrojnë tëmën. Po. Mami është figura më e mbrojtur në të treja dëshmit. Prej tyre, prej fëmijëve, gjithmonë. Mami nuk ka pasur asnjë rol në këtë. As në transportimin, as në mbulimin, as në skenarin për zhdukje. Dhe mami i tyre në asnjë moment nuk thotë dhe nuk merr ndonjë faj për të cilit do lloj. Asnjë faj. Për të mbrojtur fëmijët. Asnjëherë. Ajo thotë që unë nuk kam qenë duke punuar në ARR, nuk kam pasur informacion se çfarë bënin fëmijët, nuk kam dëgjuar asgjë. Kur më thanë që e kishin vrarë dhe e pashë të pajetë, u trondita dhe nuk mora rol në asnjë, jam në e tronditur. Çfarë bëri ajo në tronditje në dëshminë e saj? Në tronditje thjesht ka qëndruar në banesë. Ka qëndruar ku? Aty, kur e kanë transportuar në atë dhomë, në thonë tjetër? Thotë që nuk kam informacion se ku shkoj trupi i pajeti bashkëshortit. Kam qënë e tronditur dhe kam qëndruar në dhomën time. Pretendon ajo. Ka shkuar në dhomën e vet dhe i kalon fëmijët aty sipas dëshmisë së saj? Sipas dëshmisë së saj, ka thënë që nuk ka pasur asnjë rol. Ndërkohë që për ta justifikuar gjithë këtë makabritet, policia kishte dyshime për një. Po, të shkoja të denoncoja në polici jo, për shkakun? Nuk e thotë. Justifikohet me tronditjen. Jam e tronditur, nuk dija çfarë të bëja, ishin në mes fëmijët e mi. Edhe e justifikon ajo shumë e kthjellët. Ato kanë pasur krimi ka ndodhur pas ditën e datës 10. Dëshmit e të njohurve janë që në orën 13 ai është larguar nga kafja ku pinte zakonisht, pranë tregut të makinave dhe ka shkuar në banesën e tij diku te ora 13 e një çerek. Dhe nga ora 13 e një çerek deri në orën 16 në këtë hark kohor ka ndodhur vrasja. Në drek. Në drek. Pra periud dreke. Periud dreke, sepse në orën 16 është parë Hyseni të largohet nga banesa e tij. Pra, djali i madh. Djali i madh, që dyshohet se është edhe ekzekutori, për gjitha arsyet që... Po, gruaja është parë, qarë ka bërë... Gruaja është parë të hynë në banesë rreth orës 16:30. Pra, pas ka dalë biri, djali, po. Ajo vjen nga ara dhe ka edhe dëshmitarë që kanë thënë që e kanë parë. Po pasaj, kur është parë që të dali prap gruaja nga banesa? Nuk ka dalë nga banesa, me ditë, sepse ajo nuk largoj, aty po jo, në oborë kanë fjallë. Në oborë nuk ka informacione, se nuk ka kamera atje, po jashtë banesës, deri të ara janë parë që... Pra, pyetja parë është, ka ndo një krim tjetër me natyrë seksuale të fshet, intime, që këta duan të fshehin ose jo? Policia këtë ka pasur dyshimin kryesor, për të parë pse fëmijët e urrenin babain, ç'ishte ky agresiviteti i Gertës fillimisht që ka thënë që unë e urreja babain, pavarësisht se në dëshmi asnjëri nuk e thot, policia ka avancuar akoma më tej duke kërkuar një akt ekspertimi të vajzës, që është kryer gjatë ditës së sotme dhe ka dalë që vajza është e pa defloruar, që do të thotë që nuk ka kryer raporte seksuale dhe në dëshmitë tyre nuk orientojnë për një krim seksual as mes fëmijëve mes njëri tjetrit, as mes fëmijëve dhe babait. Dhuna që ata thonë që babai ka bërë, bazohet në çfarë? Kush është, cilat forma dhune ka bërë ai sipas dëshmisë së tyre? Pika kryesore ku Hygerta e mbështet dëshminë e saj është forcimi për t'u fejuar. Dhe ajo ka thënë që më ka vënë deadline 1 marsi. Dhe prandaj unë detyrova dhe e vrava në dëshminë e saj të parë. Por pyetur policia personin që ishte shkuesi, pra personin që kishte propozuar këtë fejes, thuhet se kanë komunikuar me pëllumin, po ashtu dhe me bashkëshorten e tij Blerinës dhe kjo fejes nga të dy prindrit është lënë që të mos ndodhte sepse kanë thënë që vajza do të ndjek shkollën. Pra nuk ka pasur një presion
sipas dëshmive. Familjes që sipas, ose shkuasit që do ta lidhte me familjen e që zonja e cila ka hyrë si shkuese është edhe mikeshe plumbit, një herëshin ishte kishte lokalin ku ai pinte kafe gjithmonë së bashku me bashkëshortin e saj, donte që ta merrte për kunatin. Okay, tani bashkëshortët. Pra, babai i vrarë dhe nona sot aty. Kan arsye pse të jenë të urryer me njëri tjetrin, arsye ekstra martesore, xhelozi, tradhti. Pra ku shkojnë këto pista? Duan janë parë këto pista? Po, janë parë nga ana e policisë. Ka pasur një dyshim se nga bashkëshortja, nga Blerina, se bashkëshorti i saj kishte një marrëdhënie jashtëmartësore, por policia i ka verifikuar këto fakte dhe nuk rezulton që ai të ketë bërë hapa konkret që të kishte një jetë paralele përveç familjes së tij. Pra ai s'ka pasur jetë nuk ka paralele, pasur jetë paralele. Çfarë telefoni? Është parë telefoni, lëvizjet e tij. Po kjo ku e kishte dyshimin kjo? Nga kjo kërkesa për fejes, këtu e bazon që gruaja e cila u fut si shkuese për t'i marrë vajzën, thoshte që kjo ishte një mekanizëm që të krijoheshin marrëdhënie më të afërta mes pullumbit dhe kësaj zonje, por që nga deklarimet qoftë të zonjës, të bashkëshortit të saj, të afërmve, të shokëve, të vendit të punës së pullumbit, nuk rezulton që kjo pistë jetë dhe ai nuk ka kryer veprime për të krijuar një bashkëtesë apo për të krijuar një marrëdhënie më të afërt me këtë zonjë, e cila takimet me pullumbin i ka bërë shumicën e herëve në praninë të bashkëshortit të saj. Okej, okay, kjo është një ranë. Ka dyshime për gruan tani? Nga ana e timeve nuk ka dalë gjë, por nga komunikimet që unë kam patur me familjarë të pullumbit, ata i hedhin këto dyshime. Çfarë, Karamoxhi? Jo, shiko, me ardhjen e bashkëshortes të ndjerit në shtëpi, ka një periudhë një 6 orë që ta nuk kanë dalë fare. Ka ardhur djali që dyshohet që është ekzekutori, dhe pastaj kanë filluar gjithë veprimet, qeset, kjo, ripi, lidhja, pastrimi, divani lartë, gjakut, beremetimi atyre predhave, kështu me radhë, pra kanë bërë çdo gjë sikur të kishin mbaruar kriminalistikën. Gjatë datës dhe pastaj zhvendosja ku del dhe nëna, që e ka zhvendosur bashkarisht me fëmijët, dhe ndërkohë dikush gërmonte, dy nga fëmijët gërmonin për të afruar gruan. Të tre, kanë bërë të tre hapjen e... Dhe zhvendosjen, se me verandën e parë thot kjo, pastaj ky thot jo, kanë një zhvendosje edhe këta në logjik. Por marrin dhe një version tjetër që edhe djali i madh ka qenë i dhunshëm. Kushe dëshmon këtë? Një dhunë disa të dhëna të tjera të tërthorta që vinë edhe nga familjarët e të ndjerit, por edhe nga policia. Nuk po them që ka qenë kontingjent, se më shumë ka jetuar andej, por përdorusi drogë. Sa ka jetuar atje? Djali i madh. Mos gaboj një vit. Jo, ka pasur vizita të shkurta. Po, ka pasur një vizitë në Itali ku ka qëndruar diku te 2 javë. Itali ka qenë në Greqi, duket, se më thanë për Greqinë, jo, një gjë tjetër. Jo, ka qenë vetëm në Itali dhe në Holland. Në Holland tani problemi qëndron që ky është nën efektin e lëndëve narkotike dhe çon më shumë dyshimet që mund të ishte edhe i dhunshëm dhe agresiv, kërkon edhe para, atje pra ka bërë edhe ky një lloj presioni dhe trysnie, ka krijuar edhe ky një figurë frike aty në familje. Bugur. Dhe mund të ishte edhe faktori që tani unë e bëra këtë. Tani këtu s'del njerëj. Do ta bëjmë kështu siç them unë, dhe të gjithë janë vënë para faktit kryer, hajde ta varrosim dhe ta mbyllim të histori kështu siç është. Pra është dhe kjo. Dhe më ngjante sikur ai deklarata para sa ishte për të marrë përsipër atë në trysninë e vllajit, që shikoj se do bëjnë një gjë vllaj, më mirë ta marrën përsipër, se sa një gjë që hajde e bër, sepse nuk ka shkak. Një shkak kaq madhor që kjo e para e fejesa nuk është fare. Absolutisht bie komplet që të jetë një shkak determinant për vrasjen e babait. E dyta nuk është ekzekutim, është vrasje e momentit. Jam dakord. Pra janë shumë elemente që futet. Kjo besoj se qëndron deri në momentin që ata e kryen krimin dhe bën mbulimin e ngjarjes më pas, por në momentin që janë të arrestuar të tre, nuk besoj se sa do i dhunë shumë tjetë vllaj i madh, nuk besoj se do ndalet Hygerta apo vllai tjetër në fund fare, duke u ndier sigurt me një vlla të arrestuar të tregojnë të vërtetën, nëse është ky version gjithmonë. Ju do shikoni që do kryqëzohen gjërat, po ju thashë është edhe avokatët mes tani.
Mezi e kanë gjetur biletë gazetarët e Kronikës për ta intervistuar sepse ka frikë që mund të ketë një reperkusion dhe nga ana e familjes së ndjerë. Kjo ka pasur shoqe me kë shkonte mirë nona? Me askënd. Me kë bënte bisedë? Shoqëroi vetëm me fëmijët e saj. Rrinte vetëm me fëmijët. Vetëm me fëmijët e saj ka raport edhe me vëllezrit të cilët jetojnë në zonën e Laçit. Se dhe familja e saj ka probleme për shkak të nënës e cila e jema e Blerinës ka vrar vjerën dhe ka tentuar të vrasë bashortin e saj, disa fëmijë nuk i flasin, disa ata që i flasin nënës dhe nuk i flasin babait, kanë një përçarje mes tyre dhe jo me të gjithë familjarët e saj shkonte. Tani ajo ku është vendosur nëse kemi dieni? Është vendosur tek cila pjesë e familjes? Te ata që janë te prindri, se babai dhe nëna tani kanë shëshuar konfliktet e tyre dhe jetojnë në të njëjtin banesë dhe jeton me prindrit e saj. Po bëhet kuptoj edhe një herë. Nëna e mamës këtyre fëmijëve. Ka vrar vjerën e vet. Vjerën e saj. Sipas të dhënave faktike. Edhe është dënuar 6 vjet. 6 vjet. Krimi ndodhur në 2010-ën. Në 2010-ën. Ka vrar nënën e burrit. Ëh. Dhe tani burri ka gjetur shkojnë përsëri mirë prindrit e saj. Vitet e fundit pasi ajo ka dalë nga burgu, i kanë shëshuar marrëdhënie dhe jetojnë së bashku dhe tani është bashkuar edhe Blerina në banesë. Gjoj, nuk po bëj koment. Do me thënë, kjo është shokueset, digjosh gjithë këtë rreth vicios të vrasësve sa të njëri të tjetëri dhe... Njëri u është qënje e që ditë shumë. Normalisht, unë të pak të në vite që kam drejtuar burgun e grave, në shumë raste kam dyshuar, pasi kam ledzuar dosjet që kjo grua ose kjo vajzë fsheh një krim. Për shumëll, ka qënë një Gjoana që vrau me së bashku me të dashurin gjyshen. Dhe shumë kohë e mbajtja jo mbi gjyshen e Gjoanës, gjyshen e saj bashkë me dashurin, me preteksin që ajo nuk më jep para dhe i morën para. Kush ishte arsyeja vërtet? Arsyeja vërtet e mori mbi vete, por realisht gjyshen e vrau i dashur i saj për para, për ta grabitur. Dhe vajza e mbante mbi ndërgjegjen e saj dhe me qënë se doli kjo që Hygerta falej, kjo ishe një vajzë që falej shpesherë, kishte atë rritin e vetë fetarë që e besimin e malë, që unë kam bërë këtë krim, po mua Zoti do më fali ditë. Në rrasë lutem kaq, ose në rrasë kërkoj fali kaq. Në një moment saktuar, ajo u zbulua. Nga pikpamja e besimit, nga pikpamja se si besimi urdron. Shiko që ndodhte. Në aspektin fetar, ku shpëton një njëri, është si kur ka shpëtuar gjithë botën, e ku ndër ta ku shvret një njëri, është një gjunaf, se me thënë kategorizohet ke gjunahet të mdha. Në aspektin fetar. Në gjithë besimet fetare, po. Në gjithë besimet monoteiste. Shto faktin që në nivel hierarkik respektimin dhe i prinderve kategorizohet direkt në basë respektin dhe i Zotit. Dhe kjo pastaj u zbulua që nuk e ka vrar Gjoana, por ka vrar i dashur, të u arrestua dhe i dashur, dhe kjo huajti disa vite dënim për fshehjet krimit. Që do të thot, aji që përfshehjet në krim, përpishet në të shumë të në rasteve pjesa mashkullore, që të atashojnë dhe manipulojnë pjesën femrore, pra shumë patriarkale. Shumë frustruse. Me gjithate, unë në këtë rastin që të tre fëmijët të mbrojnë një krim dhe nuk, pak të një vogli që nuk ka shkuar të denoncoj këtë krim dhe të kryej një akt, është shumë frikshme dhe shumë frikshme dhe shumë shokuese Grida. Në më thënë që e kanë bërë se të shkojë në një publicitare dhe do të arnis me ty e të lirë me fakte të tjera. Kur i ke parë ditë pas dite gratë që kanë kryer krime, o të shtyra për të kryer një krim, o me koshien si do të kryer një atë krim, ti i bën diferencën me disë këtyre njerëzve ose këtyre grave që kanë kryer krime dhe një njeriu që e shikon për ditë shumë në rrugë. Pra dua të bëj sa më shumë ndërgjeshme shoqërin, që tjetë shumë e kujdeshme për të përcaktuar kë ka për balë, sa normal është individi që ka për balë, dhe mos ta marë absolutisht
që nëse ne flasim normal me njëri tjetër, ne ndajmë njëtat vlera. Pra, kemi hyrë dhe duhet të qartësojmë që kemi hyrë në një etapë dhe një kohë në të cilën normaliteti është luks. Ka njerëz me trauma të mëdha. Shëndeti mendor në Shqipëri do shumë për dëshiruar dhe po çikosh statistikat është shumë e rrezikshme. Mënyra se si ne raportojmë me të tjerët nuk duhet automatikisht të na vi sikur tjetri është i ngjashëm me mua, por duhet kemi kujdes. Ka pra, më trego pak si silleshin këta njerëz se disa që kryen krime, koshient ose inkoshient. Pastaj përjashtojnë veten sikur kanë qenë aty, thonë nuk kam qenë unë që e kam bërë dhe hyn në një etapë tjetër psikologjike. Unë në gjithë vitet që kam drejtuar, unë kam parë një brejtje të jashtëzakonshme ndërgjegje të atyre që kishin kryer vrasje. Lidheshin shumë pas fes, qanin vazhdimisht, por në shumë raste unë kam parë që kanë marrë përsipër për të vuajtur dënimin për një të tretë ose një person brenda familjes që ka kryer vrasjen, por realisht, dënimin sakrifikohen. Unë shikoj që edhe sot e kësaj dite, gratë shqiptare sakrifikohen shumë. Qoftë të brezit para 90-s, qoftë të brezit post 90-s, që janë vajza më të arsimuara, që familjet i ndërtojnë me një bazë tjetër. Dhe unë nuk dua që gratë shqiptare të vazhdojnë dhe të ecin me bindjen që ne jemi heroina, jemi burnesha, ne dim t'i rrisim fëmijët edhe në kushte të vetë mbrojqës dhe të dhunës dhe të sakrifikohen deri në pikën kur ti fëmijën mund t'a kthesh në kriminal, sepse në qofë se bashkëshorti pas të ka dhunon, dhunëshën, ti e qove dhe e trashgove, nuk të ka dhënë lirin, nuk të ka dhënë mundësin për të punësuar, të familja dhe të fëmijën. Ti ktheve automatikisht të fëmijë kriminal, sepse dhe fshehja krimit është pothuaj se bashkëfajtor njësoj si vrasësi. Sepse po i bën dëm fëmijëve si fillim. Por në këtë rast ka një disakordancë sërish. Nëna bën tre hapa pas dhe nuk merr asnjë përgjegjësi, thotë jam e tronditur, nuk kam memorë, nuk di çfarë. Kjo nën është e çuditshme. Kjo nën dhe kemi një vajzë e cila sakrifikohet si thotë Joy me raste të tjera ilustrative. Hapësirë publicitare, shkojmë tek Edlira për disa fakte të tjera tronditëse që unë kam dëgjuar. Edlir, do ta nis me ty. Për arsye se është fatalitet që ne i trajtojmë këto çështje pasi ka ndodhur. Ne do i trajtojmë pasi ka ndodhur, se shoqëria njerëzore kudo në gjithë globin ka raste të tilla dhe parandalimi këtyre është idealisht i pamundur. Ëh? Çfarë ndodh me? Unë nuk mund ta lë pa e thënë, edhe pse prap ne do përballemi me situata nga më makabre, për fat keq. Po, unë sërish do të rithem, sa më shumë ne ekspozojmë të tila makabritete, ajo që ndodhë në mënyrë paradoksale tek publiku, është që ne desensibilizojmë të sjellje, tek ata që e kanë një indicie, që e kanë aty një konflikt, që ju ka shkuar njërë në përmënd për ta bërë një veprim. Ju më gjatë se sot më ka arë një telefonat nga një zonjë, e cila më tregonte për situatën e familjarve të saj, prindërve, kishin problematike prap zonjën në shtëpi dhe ndërkohë që dëgjonin komentin. Zonjën e ke fjalën nusën? Zonjën e shtëpisë. Pra kjo fliste për vjerin dhe vjerën. Aha. Ndërkohë që dëgjonin komentimet për të rastin dhe thonë që ua si e bëri, shumë mirë shkojnë në burg kjo zonja, e cila me sa duket ka një predispozit patologjie dhe e shikojnë ato me syrin e mërakut, thotë po pse flisni kot? Ku e dini ju ja ka nxjerr jetën? Dhe kjo akoma dhe më shumë a konfirmoi idenë që pritet se kjo ka nevojë për ndihmë dhe duhet parë shumë seriozisht. Çfarë bëra në atë rast? Ato kontaktuan një psikolog mua në rastin konkret sot dhe më dhanë këtë detajin. Ne kemi frikë, është izoluar shumë, është shumë e ftohtë këtë që ju tregoni për rastin e fëmijëve. Pra, është e ftohtë, po është e ftohtë para se të ndodhi një problem dhe këta po tregojnë të zgjuar dhe po kërkojnë po ngrenë alarm. Një tjetër rast që unë kam trajtuar në mënyrë të segmentarizuar, po themi, para shumë vitesh, ka qenë një djalë nga qyteti i Fierit. Çohej në polici momentin që ti e ke këtë dieni? Në momentin që ke një dyshim. Ke një dyshim? Ne si terapist, i vetmi moment kur na lejohet të thyejmë konfidencialitetin, është pikërisht kur klienti apo pacienti deklaron që po, ka një ide për të kryer një vrasje, apo vetvrasje. Sot po më ka ndodhur në zyrë që një djalë deklaronte dhe në mënyrë shumë të thjeshtë të gjithë fantazinë e tij se si ai dëshiron të vrasë vllain, sepse i vllai e frustron, nuk e ndihmon punën e shtëpisë. Këto janë dy vëllezër që jetojnë bashkë në Tiranë me studime dhe me punë njëkohësisht, sepse i vllai nuk i pranon ca ide të këtij, ç'a ti bëj mamit. E them, ja, kështu siç po e them unë sot, ai e deklaronte në zyrë,
2-3 orë para se unë të viktu. Thjesht ka menduar që pse do ja bëjmë prindrit, se të bëjmë miqtë aty që do vinë ta kërkojnë te unë se e di që jeton me mua. Edhe unë jam shokuar dhe përpiqesha t'i bëj pyetje sikur s'po ndodh asgjë brenda meje. Po mirë, po si do ta bëje? Po si do ta therja natën? Po do ta fusi anqese. Dhe prandaj them që më vjen keq tek e them se s'duhet thën, dhe nga ana tjetër e them për një arsye prap terapeutikisht të mirë. Njerëz, shikoni raportin dhe kulturën e komunikimit që keni brenda familjes. Duket, bie në sy një njerëz që ka një patologji dhe mund të çojë te kjo. Janë të ftohtë, janë apatik, janë të sert në komunikim, shohin vetëm veten dhe nuk dalin nga. Domethënë, këta njerëz ndjehen gjithkohë të rrezikuar të vetja, por nuk e kanë koshencën e plot të faktit që këta mund të jenë të rrezikshëm për të tjerët. Nisen nga një piknisje e të shkuarës tyre dhe pastaj gjithë historia rrotullohet rreth asaj. Një tjetër rast ka qenë një djalë 16 vjeçar, patologjike skizofrenisë. Psikopatisë shpeshherë, borderline-et mund të bëjnë deri diku, janë format disociative të traumave që fëmijët kanë pasur, nuk mund të harroj një 16 vjeçar nga qyteti i Fierit, të cilët prindrit e kishin sjell për trajtim për prirje, po themi, homoseksuale. Në fakt, nuk ishte fare ai problemi i djalit, ai ishte një nga, po, as dytësore nuk mund ta konsideroj, në rang të 3, të 4, të 5. Djali, çdo nat, bënte planin se si do vriste prindrit dhe i prishej plani se ku do çonte trupat, do ta zbulonin shumë shpejt, do kishte kohën për ta bërë. Falë se ndjeta them, këto janë fiksionale raste jo, që përmendë? Jo, nuk janë fare. Mbase nuk është e shëndetshme ta thoni publikisht këtë gjë? Mbase raste që po na flisni, po na dëgjojnë? Nuk mund ta di këtë gjën, po dua të them që unë nisa duke thënë që këto lajme nuk duhen transmetuar, po nga ana tjetër ai kufiri i normalitetit dhe anormalitetit është kaq prezant mes nesh, dhe ne nuk mund të jemi kaq jo vigjilent dhe kaq të pa shqetësuar për çfarë ndodh brenda shtëpisë, se nuk ka mundësi që një prind, domethënë, të kishte po problematike dhunë, lokacion kishte po problematike dhunë. Problemi është ky. Jo, nëse flasim për njerëz me patologji të kësaj natyre. Djali ekselent, në nivel të frikshëm. Ekselent me mësime. Pra ti shikoj një delinkuent që ecën mes qytetit dhe ti nuk mund ta dallosh fare, i bukur, i pashëm, i kuruar. Shohin një fëmijë brenda familjes me shëndet mendor. Pra ti je duke thënë simptoma si ftohja, mungesa e emocioneve sociale, personave brenda familjes. Duhet marr shumë seriozisht. Izolimi. Dhënia e ndonjë shenja agresiviteti pasiv, do me thëmë, pëse ka, s'ka asgjë nga kjo, pëse është e çuditshme kjo. Pra, imaginoj dikush ta dëgjoj të rastin dhe thotë, po më se s'ka, ju nuk e dini, ja kanë nxjerr jetën ai, po kjo nuk mund të justifikohet në asnjë lloj rrethane. Që ta vrasësh tjetrin dhe pastaj të krijosh gjithë orkestrimin për ta fshehur krimin, kjo nuk mund të justifikohet me asgjë. Ky problem, ky njeriu i kanë nxjerr jetën, çoje në burg zonj. Denoncoje. Nuk është vetëm kjo zonja, ka 4 fëmijë këto të tjerë. Dikush mund ta kishte ngrit një sinjal apo jo? Një më kot. Se njëri ka frikë, po të gjithë bashkë kanë frikë se jemi në mbyllje tani se cilë ne kemi një mesazh që nuk e di nëse e kemi nga regjia. Është i shkruar regjistrën se ti ato. Kam më shumë se indikatë gjysmë që mbuloi çështjet e gjyqësorit dhe më herët krimin familje deri të paktën para disa ndryshimesh ligjore të para pak viteve, krimin familje hetohej nga ish prokuroria për krimet e rënda dhe gjykimet bëheshin aty dhe kam ndjekur me 10 raste, por një rast për shkak që do ta veçoja të krimit vrasjes në familje ka qenë rasti një 67 vjeçari në një zonë thellë të Dibrës, Doksan Dushku quhej, ai vrau vajzën e vet me Kalashnikov në oborrin e banesës. Me një televizion tjetër ne shkuam dhe u ndërtua një emision në zonë atje, mbasi shkuam tek banesa, djali i familjes, pasi baba ishte arrestuar, ishte ndërkohë tek paraburgimi 313, djali i familjes na shoqëroi, ishim një grup gazetarësh, një grup personash që ishin zhvendosur nga Tirana atje. Na shoqëroi deri në Varreza, na tregoi kujtime për motrën, versionin e tij se ku ishte, ku s'ishte, ku ndodhi ngjarja dhe një javë më pas edhe djali u arrestua pasi kishte ndihmuar babain në fshehjen në zhdukjen e provave. Dhe pati një dënim patjetër më të lehtë se babai, po për pengime, kryer veprimesh për pengimin e zbardhjes së vërtetës. Ai po
po shëtiste me ju, po ju kujtonte juve. Na tregoi, shkuam, si ndjehesh, mandi, bëri homazhe. Basi ke kuptuar që ke pasur një bashkëpunëtor në vrasje që kemi ecur për 30 minuta krah për krah. Po, si ndjehesh? Ishim disa kolegë gazetar, madje po shkëputeshim, ishte një kohë kur unë punoja për një përditshme. Po përpiqeshim të shkëpusnim mbas edhe kujtime, momente të lumtura, gazmore, edhe i pikulluar, edhe përpiqet na tregonte ndonjë gjë të këndshme, pëlqeshme me motrën dhe motra fatkeqësisht ishte e ndjera, ishte edhe kishte probleme të shëndetit mendor dhe shkaku i vrasjes ishte pikërisht se ajo kishte mbetur shtatzën dhe ishte një problem shumë i fortë mentaliteti, babai nuk e pranonte dot faktin një shtatzani jashtëmartësor, kuptimin që ajo ishte jashtëmartësor. Por jo më kot përmenda më herët që është e pazakontë rasti i shumë vlashit. Pasi nëse aty kishim të paktën dy persona, një autor krimi dhe një tjetër që ndihmoi, roli i këtij kishte qenë në fshehje, kishte hedhur zhavor mbi oborr aty ku kishte qenë pellgu i gjakut apo po themi kishte qëndruar i heshtur dhe nuk kishte kallëzuar krimin e babait, në rastin e Shona Vlashit është e paimagjinueshme se si katër anëtarë të një familje bëhen bashk dhe bëjnë këtë gjë. Eksakt, Karmuxha të fundit dhe ndërkohë nëse regjia më ndihmon me mesazhin që Edlira kërkon të shikohet në publik, domethënë. Alarm i madh se më gjan sikur janë stërvitur në ato kampet e sikariosve në Meksik. Një psikiatër i madh që ne studiojmë gref, ai flet për heshtjen kriminale, për ftohtësinë, frozen criminals. Edhe është e pashpjegueshme se si këta arrin të jenë kaq solidar me njëri tjetrin, të veprojnë dhe të mbajnë edhe një dinamik, edhe një version të sakt deri diku, dhe pa këto elementet e tjera që shqyqyri përkasin shkencës, si që është kriminalistika, në do të kishim dalë do të asot të gjenim babaj. Tani, para se të kur njoj këto ngjarje që po ndodhin, po më len në të kaluarën, më shtrëngohet gjoksim, më merret fryma, shpërthejnë lot, kishte njerëz që na thonin, qitë një helëm në ushqim babit që doni, po ju të merrin e tjerë. Do me thonë? Pra po të doni. Po të doni. Me që po, është e shkruar me gabime, po nuk donim ta korrigjonim. Zonja në fjalë tregon për një të shkuar tek familja e saj, pra shumë të vështirë mes prindërve, babai i dhunshëm, shumë agresiv dhe dikush aty nga familjarët, nga fisi, nga komshit, ata që jetonin afër, si doni, pra është me dialekt verë, po të doni, mendojeni, merrni konsiderat dhe qitini helë në ushqim, thot. Aha. Sepse po ti terrorizon fëmijët. Pra këto fjalë janë thënë nënës së zonjës që ka shkruar mesazhin. Qartë. Tani, Karmuxha, dua të bëj këtë pyetje se ta ndërpreva unë analizën tënde apo infon. Dua të bëj këtë pyetje për efekt etike të plot profesionale, së paku pastaj mediatike. Jemi shoqëri që konsiderohemi e inkriminuar në kuptimin e vlerave humane apo le të themi këto raste makabre në raport me shifrat që asnjëherë nuk maten me shifra, janë larg vendeve evropiane, të cilat ne në botën e studimit të krimeve dhe devijancave kemi thënë që sa më i panjohur ambienti ku jetojnë dhe nga komshit, nga fqinjët e tjerë, aq më shumë rritet krimi. Pra në zonat urbane krimi gëlon se ka anonimitet mes njerëzve. Tani, në çfarë faze është Shqipëria në këto situata? Se sot ne dham analizuam një rast ekstrem problematik, por edhe nuk dua që njerëzit të çorientohen në përmasën e ankthit të brendshëm nëse shoqëria shqiptare ka arritur këtu. Unë dua ta ndërgjegjësoj që shiko kujdes se nuk e kemi të qarta vlerat që kemi përballë dhe rreth e qark, por si jemi me shifrat që nga fillimi i vitit kemi 8 vrasje nga të cilat 3 janë krime brenda familjes. Se kemi filluar vitin vllai vret vllain dhe vret veten. Kemi 12 vetë vrasje nga të cilat 7 janë për çështje familjare të brendshme, konflikte etj etj që s'përballohen dot. Ajo është shumë subjektive, por është pika që derdh kovën. Nga ana tjetër, në rajon Kosova është e para për krime brenda familjes, pastaj jemi ne të dytët. Por problemi që ndodhur nuk po ndërpresin dot procesin e vazhdimësisë së dhunës që sjell dhunë. Pra ne kemi 30 ca vjet mos të më shumë me reminiscenca edhe nga periudha përpara komunizmit që ne nuk po na ndërpritet mendësia e dhunës në familje, që është autoritare, pastaj dhunë psikologjike, kalon te fizike dhe ai fëmijë, edhe pse nuk e përjeton,
vetë në mënyrë direkte, ai ku shikon dhunë në familje bëhet i dhunshëm. Dhe këta do bëjnë një ushtri e madhe që do vazhdojnë dhunën, do vazhdojnë. Kur do ta ndërpresim të proces, kjo është pikpyetja më e madhe dhe nuk do vetëm familjen. Do shtetin, do institucionet, do psikologët, do punës sociale. Nuk bëhet me polici. Mirë, në rast se në të gjitha rastet të tilla makabre, ky është i dyti pas Liridonës nga më fatalët që kemi trajtuar në Top Story. Dhuna është aty, mund të ketë qenë adoleshencë, mund të ketë qenë përgjatë jetës, mund të ketë qenë tek ëma e përcjell. Ne do ta ndjekim hetimin e kësaj ngjarje, e cila është shumë atipike edhe në lëmën e vrasjeve të ndodhura më përpara. Një gjë mbetet për të thonë gjithmonë, mos mendoni që zgjidhja e tillë ka zgjidhur ndonjë zinxhir. Besoj që bëjmë gjën e durë nëse ju themi, kudo që ndodheni në dhimbje, në vuajtje, në pësim ose në durim të dhunës, komunikoni me dikë si një port e cila fillon dhe zgjidh zinxhirin. Nuk di se si mund të ndjehet një nën e cila, pavarësisht se si ka qenë situata brenda shtëpisë vet, sot është me tre fëmijë të inkriminuar, me një baba që e kanë vrarë ata, dhe rehabilitimi i jetës tyre, ndëshkim apo dënim vitesh burgu, duket shumë e vështirë dhe kjo nuk është drita në fund të tunelit që jep zgjidhje errësirës. Natë e mirë nga Top Story.